mbrëma, mi mbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 24 dhe Urdhel Shikues. Gjatë kësaj fundjave, opinioni publik u tronditë nga një ngjarje e rëndë ku tre fëmijë të një familje u bën bashkë për të vrarë tatin e tyre dhe dyshohet që po së bashku ata edhe kanë varrosur në plevicën e shtëpisë. Ata kanë dalë sot përpara gjykatës, kanë dalë pa shenja pendese për të rrëfyer edhe një herë një version të ri të ngjarjes sipas tyre. Ka patur dëshmi her pas here kontradiktore, më pas do kemi mundësi gjatë emisionit t'i shpjegojmë. Djali i madh Hysen Meta, i cili sipas policisë dyshohet jetë autori i ekzekutimit, pra ai që ka ekzekutuar, ka mohuar vrasjen e tatit dhe ja ka lënë këtë gjë këtë barr motrës së tij, motrës vogël 19 vjeçares Hygerta Meta. Edhe ajo ishte pranishme në gjykat, pranon se ka qelluar me arën babain dhe si arsye nxjerr kalvarin e vuajtjeve gjatë gjithë jetës së saj dhe të familjes së saj për shkak të dhunës së vazhdueshme të bërë nga viktima. Çfarë mund të shtyjë tre fëmijë bashkë që të vrasin babain e tyre? Kjo është pyetje që do mundohemi t'i gjejmë përgjigje sot për gjatë emisionit me ekspert, gazetar, psikolog, mjek psikiatër, ish punonjës e sistemit drejtësisë. Do mundohemi të kuptojmë se çfarë po ndodh në shoqërinë tonë, ku gjithmonë më tepër dhe gjithmonë më shpesh po mblidhemi për ngjarje të tilla makabre. Do ta bëjmë këtë me Ogen Beçin, ish kreun e krimeve të rënda. Mbrëma, mirë se u gjitha, faleminderit. Mirë se erdhët, Neri Demin, mjek psikiatër, mbrëma. Mirë se erdhët. Pastor Paulin Vilajeti, mbrëma pastor. Mirë se u gjeta. Gentian Romano, avokat, mbrëma. Mbrëma, faleminderit. Më mbrëma kolegës Lidona Daci, gazetare e Klan News. Lidona, mirë se erdhe. Më mbrëma. Dhe kam në lidhje direkte nga Durrësi, nuk e di nëse është në këtë moment, Klodiana Xhia, gazetare 24. Po, është. Më mbrëma. Më mbrëma, më mbrëma. Më mbrëma Klodiana. Në fakt, Klodiana është në një vëngjarje tani, apo jo, pasi ka patur një ngjarje të minutave të fundit kronikës, si është një vendosje tritoli, në mos gaboj, Klodiana, apo jo, në Durrës. Po e një, në banesën e cila nuk banoj nga njëri të Ilir Koçilja, 35 vjetë, e cili vrau me cik në datën 14 shkur 2014 halit kokën, është hedhur një sasi eksplozivi. Patmirësisht nëse banes nuk ka patur njëri, përveç dëmeve materiale, policia Durrësit gjendet këtu, është duke hetuar, dyshohet një person ende i pa identifikuar nga ana e policisë, ka hedhur një sasi tritoli, është dëmtuar një automjet që ishte këtu, por zhurma e madhe ka shkaktuar edhe panik tek banorët e zonës. Është një blok banimi afër portit të Durrësit. Banorët kanë dalë më një herë nga zona, nga apartamentet e tyre me falje, ndërkohë që policia është duke punuar për zbardhjen e ngjarjes. Tani le të kujtojmë sepse ka një kontekst kjo ngjarje, çfarë ka ndodhur midis familjes ku i është vënë tritoli dhe një familje tjetër vetëm pak ditë më parë. Në datën 14 shkur, autori i ngjarjes, 35 vjeçari i cili u arrestua, pikërisht Ilir Koçilja, ka patur një grindje me Halit Kokën, i cili është edhe komshiu i tij, janë shumë afër banesat me njëra tjetrën për shkak të parkimit të makinave. Një debat i vazhdueshëm për vendin e parkimit të makinës solli edhe konfliktin i cili përfundoi fillimisht lagosje me tik, ndërsa 40 vjeçari humbi edhe jetën pas lagosjes me tik, vetëm pak metra larg nga banesa e tyre. Ndërkohë që sot duket se është shtyer pista e hakmarrjes ndërmjet këtyre dy familjeve. Pra, ka ndodhur që në familje, në shtëpinë e autorit të kësaj vrasje, është hedhur eksploziv dhe sigurisht logikisht e para gjithë që të shkonë në mëndë shpisa akmanis, po më pas do tjetë prokuroria ajo që duke tuar vëndgjarjen, do t'jap një përfundim, apo jo? Kemi informacione, apo është herët për të folur për pista e timi? Ka ndodhur e torës 20 dhe e gjithë zona është vënën kontrol nga ana e policisë për t'identifikuar autorin i cili ka hedhur edhe lëndën eksplozive në banesën Ilir Koçilin 35 vjetë, i cili duhet të theksoj, është person me precedent penal, i skeduar nga ana e policisë në fushën e narkotikëve, por njihet edhe si person me probleme të shëndetit mendor.
Ok, të falenderoj për këtë raportim, sigurisht do kesh mundësi ti dhe kolegët e Departamentit të Informacionit në edicionin tjetër të jepni më tepër detaje. Ne do ndalemi te ngjarja kryesore që është edhe vrasja e babait nga tre fëmijët e fillojmë me një material që ka përgatitur stafi që tregon detaje se çfarë ka ndodhur në 10 shkurt. Gjykata e Durrësit la në burg tre fëmijët e familjes Meta të cilët organizuan vrasjen e babait të tyre Pëllumb Meta. Prokuroria tha se tre të rinjt janë përgjegjës për krimin megjithse autorsinë për ngjarjen e mori sërish 19-vjeçaria Hygerta Meta. Për te i fjalëve të ftohta për pendese keqardhje për vrasjen e babait të tyre, fëmijët u shfaqën të qetë gjatë seancës. Akuzat që rëndojnë ndaj Hysen Amarildo dhe Hygerta Metës janë ato të vrasjes për shkak të marrëdhënieve familjare dhe fshehje asgjësimi kufomës kryer në bashkë. Punim. Me nisjen e seancës, Hygerta Meta deklaroi se është ajo që ka kryer krimin duke rrëzuar deklaratën e mëparshme që aktin e rënd ka kryer djali i madh, Hyseni. Hygerta deklaroi se jati ishte i dhunshëm dhe disa herë kishte kërcënuar se do t'i vriste. Ndërkohë edhe djali i madh, Hysen Meta, duke hequr përgjegjësinë nga vetja, tha se motra e tij e ka kryer krimin. Ndërsa djali i vogël i Pëllumb Metës, Amarildo, tha se nuk ka qenë në dieni të ngjarjes. Krimi që tronditi opinionin publiku zbulua 3 ditë më parë kur policia gjeti trupin e 49-vjeçarit Pëllumb Meta. Ai ishte shpallur i zhdukur prej 13 shkurtit pas denoncimit të djalit të madh se kishte humbur kontaktet me baban. Por ajo që u denoncua si zhdukje ishte në fakt një vrasje. Policia zbuloi se Pëllumb Meta ishte vrarë më 10 shkurt nga fëmijët e tij. Okej, le të fillojmë të bashkëbisedim sërisht me Klodiana Gjen nga Durrësi për disa detaje rreth seancës sotme, e cila u mbajt në gjykatën e Durrësit, apo jo, Haxhiaj, seanca e masës sigurisë për tre fëmijët që akuzohen për vrasjen e babait të tyre, pikërisht Pëllumb Metës. A mund të flasim për gjendjen tyre emocionale, ju që keni ndjekur nga afër, cila ishte gjendja e tyre emocionale gjatë dëshmive që kanë dhënë? Të tre fëmijët ulën sot në kapazin e gjykatës, ndërsa ajo çfarë na bëri përshtypje dhe na shokoi ishte fakti që të tre ishin shumë të qetë. Asnjëri prej tyre nuk shfaqi shenja pendese përpara gjykatës. Ishte gjykatë e çështjes shpëtimi epitaku e cila disa herë u bëri pyetje në lidhje me gjendjen e tyre emocionale, nëse ata kishin shenja pendese apo kërkonin mëshirë të paktën nga gjykata për veprën penale shumë të rëndë të kryer dhe për të cilën akuzojnë vrasjen e babait të tyre, por ishte vetmja vajza e cila tha se unë jam penduar, por tani nuk kam çfarë të bëj, gjërat kanë përfunduar. Ndërkohë që të dy djemtë e tjerë nuk kanë shfaqur pendesë dhe kanë qenë krejtësisht të qetë, pavarësisht se ata kanë qenë të braktisur nga të afërmit e tyre në sallën e gjykatës. Asnjëri prej të afërmve, qoftë nëna apo njerëzit nga babai dhe nga nëna e tyre, nuk kanë qenë të pranishëm në gjykatë. Ishte gjykata e cila përzgjodhi edhe avokatët kryesisht për mbrojtjen e tyre. Vajza kryesisht e kthjellës ka rrëfyer edhe vrasjen e babai të saj, ndërkohë që gishti i akuzës ndaj saj u ngrit nga vëllai i madh Hyseni, 25 vjeç, i cili i kërkoi gjykatës që të mos deklaron të veten fajtor. A i tha, nuk jam unë a i që kam kryer vrasin e babajt, të flasë kush e ka kryer. Dhe me njërë është ngritur motra e ti 19-vjeçare Hygerta, e cila rrëfeu krejtësisht e qetë, e kthjellës, pa shenja pendese, vrasin e babajt të saj, duke na shokuar të gjithëve ne që ishim aty në sallën e gjyqit. Ajo tregoi për dhunën e vazhdueshme në të cilën gjendej familja Meta në zonën e Shëndlashtit në Durrës. E kuptoj, është e vërtetë edhe një detaj, më pas të do të dëgjojmë dëshmitë, se për herë të parë janë të zbardhura pyetjet, përgjigjet e këtyre personave në gjykatë, do t'i dëgjojmë. Po a është e vërtetë që në momentin që ka rrëfyer krimin ajo madje ka qeshur? Pra, eftot dhe edhe ka qeshur kur ka thënë po, unë e shkrep armën. Në fakt, më ishte se qeshi në atë moment, por përgjatë gjithë qëndrimit prej rreth 60 minutash në gjykatë, së bashku me dy vëllezrit e saj, ata herë pas here edhe kanë buzë qeshur. Kanë patur i larifet në dërmjet njëri tjetrit, gjithë që na shokojnë ne që ishim në krahun tjetër, kur dëgjonim akuza kaq të rënda. E kuptoj që... Po, të tre fëmijët kanë patur shenja hilariteti midis njëri tjetrit. Dhe
Dhe kjo e shikoi sistemi edhe trupën gjykuese, edhe prokurorën e çështjes, për vetë faktin që e pranuan me qetësi më të madhe atë krim makabër që kishin kryer dhe sqaruan dhe të gjithë dinamikën e krimit se çfarë kishte ngjarë. Okej, përpara se të kalojmë këtë dinamika, doktor, është e shpjeguar kjo gjendje? Sigurisht që duhet e themi një fantazi shumë e madhe edhe për një profesionist për të imagjinuar se çfarë po ndodh brenda tyre në një moment të tillë. Në përgjithësi, e themi ato që kryen krime e ndjejnë tensionin e krimit të kryer, marrin edhe përgjithësi emocionale dhe morale për krimin dhe reagojnë me pendes apo me keqardhje. Pasi në pjesën më të madhe të rasteve, vraset janë të pamenduara, pra janë një moment. Po nuk është ky rasti. Këtu qeshet, nuk pendohet, sigurisht, pra pendesa e vajzës duhet se ka qenë formale. Prandaj po them që do të duhet një fantazi shumë e madhe, profesionale, le të themi, për ta shpjeguar këtë gjë, sepse kemi të bëjmë me tre persona, dhe që të kalosh në përfundime diagnostike për një çrregullim të personalitetit në tre persona njëkohësisht të të njëjtës familje, është pak e vështirë. Megjithatë, sigurisht që ne mund të bëjmë hipoteza të shumta për sa i përket momentit për cilin ne po flasim, që në rast se imagjinojmë një ngarkesë të gjatë, frike, terrori, dhune brenda familjes, ndoshta ata për momentalisht ndjehen të shqiruar dhe ndoshta me kalimin e kohës do ta ndjejnë peshën e ngjarjes. Kjo është një hipotezë momentale, sigurisht është e nevojshme të kemi shumë më tepër materiale. Do kemi detaje tjera për gjatë emisionit, do mundohemi të kuptojmë më tepër profilet e tyre dhe profilet e tyre psikologjike, sigurisht. Shikoj çfarë do bëjmë. Shohim dëshminë e djalit, Hysen Meta në gjykat. Si thash për herë të parë janë zbardhur pyetjet përgjigjet e tyre në gjykat. Ta ndjekim. Cili ka qenë shkaku që ju arritët si pas dyshimive të prokurorisë të kryenit këtë vepër të rëndë? Nuk ka shkak fare se nuk e kam bërë. Nuk e ke bërë ti? Jo. Kush e ka bërë? Të flasje i që e ka bërë. Kur ke marrë djeni? Jo djenin, por kam qenë prezent. Na trego çfarë ke parë? Motra e vogël ka qelluar babain tim. Motra e vogël, kjo që është në sallë, Hygerta? Po. Pse e ka qelluar motra? Ka patur konflikte. Një nga arsyet është se donte ta fejonte me zor. Ka debatuar shumë herë. Ke qenë ti i pranishëm kur kanë debatuar? Jo gjithmonë. Po ti vetë si vëllai më i madh, ke folur me babain? Mua nuk më pyeste fare për këtë pjesë. Ai vendoste vetë për çdo gjë. Si ke pasur marrëdhëniet me babain? Jo shumë të mira. Po pse para oficerit të policisë gjyqësore ke thënë ndryshe? Kam qenë i utuar e i tronditur. Të erdhi ndonjë çik keq për babain? Ona ka ardhë në keq sa nuk i ka ardhur njeriu këtu më keq se ne. Edhe atyre vëllezërve të vetë su ka ardhur aq keq sa neve. Shohim edhe një material tjetër, një pjesë, një fragment të dëshmisë së motrës, Hygertës, tani po në gjykatë. Si të lindi mendimi që të kryeje vrasjen, ku e gjete pistoletën? Në momentin kur na tha do ju vras, aq ishte. Unë kisha frikë. Ju kishte thënë herë tjetër do ju vras? Por hera e parë që e thoshte drejt për drejt se dëgjoja maman të thoshte. Sa ditë përpara ju tha? Të enjten, vrasja ndodhi të shtunën. Të enjten, pse tha do ju vras? Sepse kisha refuzuar për herë të dytë për fejes. Dhe çfarë bëre ti? Thjesht e dija që kishte armën, e dija më mirë nga të gjithë orarin kur vinte nga puna, kur hante drekën, dhe thjesht e mendova për pasdite, mora armën. Erdi babai nga puna, hëngri drek, çfarë bëri pastaj? Duke pushuar, ishte shtrirë përmbys në kurriz dhe mora armën që ndodhej tek dhoma paralel pas sallonit. Nuk u befasua, më tha kur shkon me atë armë. Ai ishte përmbys, ai si e pa armën, e thirrë ti? Ja tregova armën, nuk më tha gjë. Kur të tha ku shkon me të, çfarë i the? I thash të çohej në këmbë të fliste ball për ball. Edhe ai i ka ndej, më tha, edhe e kam qelluar. Sa afër ishte ti me babain? 2 metra. Ku ishte arma? Te sirtari, tek dhoma e gjumit e vëllait. Ku e dije ti se ishte aty? E dija se pastroja në shtëpi, dija të gjitha sendet që ndodheshin në shtëpi.
Të kishte shkuar ndonjëherë ndërmend pse mban armë në shtëpi? Ta pyesja unë atë, ku kishte shanse ta pyesja unë atë? Do haje ndonjë shpull pas murit. Ka pasur edhe kallash? Po, vite më parë, por ka dalë jashtë funksionit. Je penduar ndonjë çik? Po, pasi e kam bërë, por nuk thehet prapa. Glidona, ajo që ra në sy në seancën e sotme ishte fakti se djali i madh Hysen Meta ka ndryshuar edhe njëherë versionin e ngjarjes, duke thënë që ishte motra në fakt Hygerta e cila ka kryer vrasjen. Pse këto ndryshime ter pasershme në dëshmitë e tyre? Të besoj të paktën dhe me logjik të thjesht, nisur edhe nga gjithë ajo çfarë ka ndodhur, është për vetë faktin edhe ndoshta sepse Hygerta për faktin që është vajzë, marzhën e dënimit e ka mund ta ketë edhe më të ulët se sa ai vet. Ndërkohë që nga ana tjetër për ta shpjeguar në momentet e para kur Hygerta pranonte krimin dhe Hyseni heshte, është vënë përballë përgjegjësisë dhe provave nga ana e grupit hetimor, të cilët i kanë thënë që ne kemi dyshime që ke bërë ti dhe motra po tregohet më burrnesh se sa ti dhe po merr përsipër fajin tënd. Dhe në atë moment, duke u vënë përballë një lloj presioni dhe përgjegjësie, ai e ka pranuar që është ai që e ka bërë krimin, por gjithsesi kjo gjë do të vërtetohet nga gjurmët e gishtrinëve, të cilët ndodhen në pistolet, edhe pse në fakt për pjesën e pistoletës kam rezervat e mia, sepse në momentin e parë kur është qelluar, nëse është qelluar nga Hygerta, ka gjurmët e Hygertës, por ashtu nga ana tjetër ka dhe gjurmët e dy vëllezërve të tjerë, të cilët e kanë marrë dhe kanë larguar nga shtëpia për ta hedhur në zonën përreth. Gjithsesi, prokuroria ka dyshime të forta në të gjithë dinamikën, mënyrën se si ka bërë intervistimin e të tre fëmijëve që të përfshirë në këtë ngjarje janë të katër pjesëtarët, bashkë me maman, tre fëmijët dhe mamaja, por gjithashtu organi akuzës i mëshon fakti që është pikërisht djali i madh i familjes i cili ka qelluar në drejtim të babait, nisur edhe për dinamikën, për mënyrën e reagimit, për ftohtësinë apo për të gjithë sjelljen që ai ka bërë në gjykatë, sepse duhet parë edhe një moment tjetër. Ai thotë që isha prezent, thotë në momentin kur motra qelloi babain. Nëse ishte prezent, pse nuk e ndaloi? Ka një sër pikë pyetje që lidhen me sjelljen e tij dhe me mënyrën se si ai ka rrëfyer gjithë. Ai ishte prezent, ka qenë në dhomë. Ai thotë që isha prezent. Ai thotë isha prezent. Kaq ka thënë, isha prezent. Fjala prezent do të thotë që ti ke qenë i pranishëm në momentin kur ajo ka qelluar. Në momentet e para Hygerta ka thënë që unë mora qellova kur ishte ishte shtrirë përmbys. Ndërkohë që në proces verbalin që është referuar në prokurori kur Hyseni ka pranuar që e ka qelluar ai, është po e njëjta skem. Po një ta skem të cilën Hygerta e ka treguar sot, edhe për balë hetuazve, në momentet ku kanë dhënë deklarimet, vajza të paktën për grupin e timor u është dukur si një njeri cili e ka mësuar atë skenën për mëndsh. Pra e ka mësuar në mënyrë lineare, në mënyrë të drejtë për drejtë, të gjithë dinamikën se si duhet të tregonte dhe se si duhet të rrëfente. Ajo që është më e rëndë, është që paktën 19 vjeçare thot me gojën e vet, sepse këtu fillojnë pasaj dhe kontradita që do duhet të jenë me prova të tjera shkrencore për të vërtetuar në të vërtetë se kush e qelloi. Sepse kjo është dinamika dhe motivin, nuk është motivi fejesa, nuk mund tjetë një motiv i til, oke, unë e kuptoj dhunën, ndoshta mjeku më ne shpjegoj më mirë, trauma që ata kam për shkak të dhunës e vazhdueshme ndër vite, edhe konflikte të vazhdueshme në familje, por nuk mendoj që është fejesa një motiv që mund të qoj tre fëmijët dhe një grua dhe nënën e tyre të organizojnë një krim të tillë. Okej, ka diçka aty që gjithon që është ende e pasbardhur. Por për ta shpjeguar ende, por disa interesi sepse është lakuar gjatë ditës së sotme, ka disa ditë në fakt që përfitet në disa media që kemi të bëjmë me një ka dyshime edhe për incest, është kryer akt ekspertiza nga ana e prokurorisë dhe rezulton që vajza është e virgjër dhe nuk kemi përballë një incesti. Për ta shpjeguar edhe këtë pjesë, as me të vllajin se u ngritën pikpyetje dhe u hodhi tymnaj që mund kemi të bëjmë, ndoshta babai ka mësuar për një marrëdhënie të mundshme, apo nga ana tjetër që babai mund të kishte ngacmuar të bijën. Kjo pistë ka rënë poshtë gjatë ditës sotme. Okay, më pas do flasim më në detaje për pistat e mundshme, gjithsesi qëndrojmë ende tek ngjarja. Glidina vazhdojmë bashkë. Vrasja e Flumë Metës ka ndodhur në datën 10 shkurt, apo jo. Tre ditë më pas ka vajtur djali, ka denoncuar humbjen e tij, pra zhdukjen e babait sipas tij, dhe trupi është zbuluar më datën 23 shkurt. Tani pyetja është si arriti policia të zbulojë se kemi të bëjmë një krim brenda familjes, pra si u gjet kufoma, dhe si u arrit të për ta shpjeguar paktën edhe në mënyrë kronologjike. Ngjarja ka ndodhur sipas dëshmive të cilat janë në proces verbal dhe në dokumenta. Ngjarja ka ndodhur në datën 10 rreth orës 15. Pra kur babai ishte kthyer nga puna. Ajo që më ka bërë përshtypje që askush nuk ka dëgjuar se janë katër plumba që janë qelluar dhe askush s'ka dëgjuar të shtëna pistoleta të përgjithsisht një pistolet që bën shumë zhurmë.
Për posë kësaj, ata e kanë marrë, e kanë zhveshur, e kanë lidhur me plasmas, e kanë lidhur me qërçaf, e kanë lënë aty. Në një moment thonë që ka ardhur dhe mamaja në shpi, më pas dy vëlezrit, Hyseni dhe Amarildo, kanë shkuar, kanë hapur varrin tek kasolja e baktive, Gerta ka shkuar, ajo thotë që momentin e parë nuk e dija ku e quan trupin e babait, sepse ka lëvizur gjatë natës, në momentin që ka rënë nata, më pas Amarildo ka marrë një shokun e tij në telefon dhe i ka thënë që më duhet makina jote sepse duhet të shkoj diku për një punë. Rreth orës 4:16 minuta të mëngjesit, sipas kamerave të sigurisë, automjeti i pullumetës ka lëvizur në drejtim të rrugës së fshatit ose zonës së sektorit Nias, është lënë aty 6 minuta më mbrapa. Dy djemt ose dy persona thot policia në proces verbal janë kthyer me Audin. Pra në momentin e parë ka qenë Hyseni në makinën Citroen dhe Amarildo në makinën Audi, kanë shkuar, kanë lënë makinën atje dhe janë kthyer në banesë. Më pas për disa ditë duke qenë se ka filluar të shqetësohen, bashkëshortja thoi që unë kisha DNA, unë kam rezervat e mia në lidhje me mospasjen DNA të saj. Më pas djali ka shkuar ka bërë denoncimin e policisë në datën 13 në orën 22 të mbrëmjes. Në momentet e para pa diskutim, duke qenë se është pyetur nëse pullumeta ka pasur edhe rastet e tjera kur mund të largohej nga banesa, djali ka pranuar në momentin e parë që edhe para disa vitesh ai është larguar për disa ditë dhe është rikthyer, dhe policia ka nisur hetimet për një person i cili në momentet e para thonë që s'ka pasur konflikte, nuk ka pasur debate, nuk ka pasur problematika dhe ka nisur verifikimet. Ajo që ka ngritur dyshime, ka qenë në momentin kër është gjetur automjeti, në sektorin një automjeti i braktisur, dhe ka qenë po vetë djali cili ka deklaruar kër është pyetur nëse bëhet fjalë për të njëjtin automjet, ka thënë po, është ky automjeti i cili i përket babait tim. Në momentin që është gjetur edhe makina, dhe është gjetur dhe aparati celular, janë gjetur një sër provash të tjera, dhe sjellja e fëmijëve, pra gjatë gjithë kohës Hygerta ka qenë e tensionuar, edhe gjatë komunikimeve që mbante policia me familjarët, ku përkryeshin kontrole për të mësuar më shumë, për të pyetur më shumë për mënyrën ku ai lëvizte, vendin e punës, zonat që frekuentonte, lokalet që frekuentonte. Hygerta ka qenë gjatë gjithë kohës e tensionuar, çka ka ngritur edhe dyshimet e hetuesve për të shkuar edhe më tej. Më pas me metoda speciale të hetimit, hetuesit kanë arritur të zbulojnë që i ndodhemi përballë një situatë tjetër dhe përballë një krimi në familje. I kanë marrë dhe i kanë çuar në drejtorinë e policisë së Vlorës, Hysenin, Ygertën, më thënë të tre fëmijët dhe bashkëshorten. Dhe gjatë insistimit të oficerëve të policisë, duke i pyetur dhe duke ushtruar një farë mënyrë presion sepse i kanë vënë përballë fakti që automjeti është çuar nga dy djem, është lënë aty sepse ishin kamerat e sigurisë së zonës, të cilët e kanë provuar që janë ata të dytë cilët e kanë lënë makinën, të vënë përballë këtij fakti. Në një moment Hygerta ka pranuar që është ajo e cila e ka kryer krimin. Pra sipas hetuesve, janë kamerat e sigurisë. Makina nuk është vërtet që është braktisur aty siç kam thënë në fillim. Po, është gjetur braktisur nga babai, por e kanë çuar ata. Por e kanë çuar ata, dhe kjo i ka ndodhur përballë këtij fakti, janë detyruar të pranojnë ngjarjen. Por ajo që ka ngritur dyshime që nuk është Hygerta, edhe këtë gjë e shpjegon edhe vetë prokuroria e Durrësit, nisur nga mënyra se si ajo përshkruante dinamikën e ndodhjes së krimit. Kur e kanë kthyer Hygertën nga policia dhe e kanë çuar në vendin e ngjarjes për t'i shpjeguar me detaje veprimet që janë kryer, kishte pasaktësi. Pasaktësi në deklarimet e dhëna nga Hygerta dhe pasaktësi në deklarimet e dhëna nga dy vëllezrit, konkretisht nga Hyseni pak më tepër, duke qenë se është më i përfshirë. Dhe gjithashtu ajo që më ka tronditur më shumë është fakti që Hygerta thotë që unë kur kam shkuar tek kasolla e baktive, kam parë tokën e punuar dhe që të mos zbulohej nga policia e cila na frekuentonte vazhdimisht, kam vendosur disa pllaka betoni sipër dhe kam mbuluar edhe me kash që të mos ai zbulonte policia varrin ku ne kishim varrosur babain. Pra ka një lloj kontradikte në çdo gjë që ata thonë dhe i ngrihen një sër pikpyetjesh për çdo fjalë. Okej, edhe një pyetje për Haxhiajin dhe më pas besoj se kjo ngjarje të paktën me sa dim deri tani kemi arritur ta rindërtojmë në studio më pas e analizojmë bashkë. Një pyetje kam për ju Haxhiaj, e keni ndjekur çështjen nga afër. Si qëndron çështja e fejesës së vajzës? Pasi sipas fëmijëve kjo ka qenë pista kryesore, pra arsyeja që i ka çuar ata në vrasje, fakti që Hygerta nuk donte të fejohej dhe kishte konflikte të herpasershme me tatin. Ajo dhe vlerësit thonë se kërkesa e babait, pra për ta fejuar me këtë djalë që është një emigrant, pa dëshirën e saj, është motivi kryesor i vrasjes. Ndërkohë, dëshmitë që vijnë nga familja emigrante thonë të kundërtën që kjo është një çështje që është mbyllur para disa muajsh, apo jo? Është e vërtet, në momentin kur Hygerta është shoqëruar për policinë dhe ka pranuar dhe autopsinë
e vrasjes së babait të saj Pëllum Metës, ka deklaruar se motivi i vrasjes ka qenë pikërisht fejesa që ka dashur babai i saj të bëjë me një emigrant në Itali. Unë nuk jam dakord, ka thënë Hybirta 19 vjeçare, unë duhet të vazhdoj shkollën dhe të mos fejohem. Por pas kësaj deklarate, në policinë e Durrësit janë marrë në pyetje edhe familja e djalit, e cila sipas Hybirtës duhet të fejohej me vajzën 19 vjeçare. Të gjithë familjarët janë marrë në pyetje dhe kanë thënë se babai i Hybirtës, Pëllum Meta, për para se ai të humbiste jetën, ju ka kthyer përgjigje se vajza e tij nuk do të fejohet dhe do të vazhdoj shkollën. Që si pas tyre, kjo është një çështje e mbyllur për sa i përket fejesës midis dy të rinjve. Në deklarimet dhe në dëshmit e dhëna në policinë e Durrësit, të gjithë antarët e familjes së djalit janë shprehur se ka qenë vet Pëllumb Meta, 50 vjeçari, i cili ju ka thënë se fejesa nuk do të bëhej pasi vajza e tij nuk ishte dakord. Ndërkohë që kjo ka qenë edhe motivi që ka shprehur në policinë e Durrësit si shkak për vrasjen e babait 19 vjeçarja. Ok, Hajia, ju falenderoj për raportimin gjatë Open sonte. Faleminderit. Punë të mbar, keni edhe një ngjarje tjetër atje në Durrës me cilën ju do duhet sigurisht merrni. Faleminderit, natën e mirë për sonte. Ok, rikthehemi në studio. Atëherë kjo është ngjarja prokuror. Si e shikon ngjarjen, a është ajo e zbardhur plotësisht apo ka gjëra ende të pazbardhura? Se kur flasim për hetimet, fejesa është në pikë pyetje, apo jo? Ende nuk kuptohet motivi i vrasjes, nëse është i sakt apo jo, që ndron në këmbë, apo jo? Në fakt, të ngjarje duhet ta marrim dhe duhet ta shohim në kompleksin e saj, jo vetëm për motivin, por mënyrën se si policia gjyqësore, prokuroria dhe gjykata qasen ndaj ngjarjeve të tilla të rënda. Po të vini re, shikojmë të dhënat të cilat dalin nga seanca e vlerësimit të masës sigurimit për tre persona të dyshuar si autor të kryerjes së vrasjes. Deri më sot, opinioni publik ka të qartë diçka. Vrasja ka ndodhur brenda familjes. Është rasti i parë që unë po dëgjoj që të dhënat e seancës së vlerësimit të masës sigurimit dalin me kaq detaje në praninë të medias, në praninë të gjithë gazetarëve dhe të gjithë personave. Nuk arrit ta kuptoj. Është thjesht një dëshirë dhe pasion i prokurorisë dhe gjykatës dhe policisë gjyqësore për treguar suksesin e saj apo jo? Sepse deri më sot çdo seancë e vlerësimit të masës së sigurimit, referuar kodit procedurës penale, zhvillohet me dyert të mbyllura vetëm për këtë shkak. Për shkakun e vetëm që shpjegoi dhe Glidona të kakofonisë së çuditshme që dalin në deklarime. Deklarime të cilat në polici gjyqësore, në momentin që janë shoqëruar personat, i kanë dhënë të ndryshme. Kur janë çuar në ambientet e komisariatit, kanë dhënë deklarime të ndryshme. Paraqiten në seancën e vlerësimit të masës para gjykatës, japin deklarime kontradiktore dhe të ndryshme, tregon një problem në profesionalizmin e policisë gjyqësore për të menaxhuar minimalisht procesin e hetimit paraprak. Është shumë e rëndësishme kjo që po them, për faktin e thjeshtë se së pari, në rast se duhet ta shohim ftohtë nga pikpamja procedurale, referuar në 258 paragrafi 2, deklarimet që këta njerëz japin, këta të dyshuar japin në gjykatë, shërben si provë dhe merren në shqyrtimin gjyqësor për t'u nënshtruar debatit gjyqësor, po janë si provë më vete. Por deklarimet që ka dhënë polici gjyqësore që janë kontradiktore, duke bërë një lloj ping-pongu i cili do e vështirësoj hetimin nëpërmjet deklarimeve që jepen në media. E vështirëson hetimin nëpërmjet deklarimeve se duket sikur tre familjarë që kanë vrarë babain e tyre, duket sikur ndajnë mes njëri tjetrit autorsinë, duket sikur bëjnë kalkulimet. Dhe të gjitha këto kalkulime minimalisht nuk i shërben të vërtetës, nuk i shërben ndarjes së roleve. Po mirë, nuk i shërben ekzekutimit. Problemi që kjo del në media, problemi është që problemi vetëm që kjo del në media është që kjo është faj media kjo që tregon. Po them që ka faj media. Okay. Un po thosha diçka tjetër. Kur seanca bëhet me dyert të mbyllura për çdo mas sigurimi në Republikën e Shqipërisë, më habit fakti pse seanca bëhet me dyert të hapur. Në Tiranë për çështje sensitive nga ana e gjykatës jemi lejuar që të marrim pjesë. Dona. Për çështjet të cilat ne kemi pasur interes, unë kuptoj, unë di që proceduralisht nuk duhet të futemi, por kemi pasur dhe ne në Tiranë. Okej. Rastet përjashtimore nuk do thotë se janë rregull.
Dhe rastet përjashtimore unë po shpjegoj pse po vështirësohet. Vetë në fjalimin tëm, në shpjegimet e tua, the disa kontradita. Këto kontradita kur dalin në seancën e vlerësimit, të cilat do të shtohen më tej, atëherë çfarë problemi ka? Ka problem se policia gjyqësore, në rast se do e pyes në pranimin të një avokati real, të pandehurin, të dyshuarin ose personin që atribuohet vepra penale, do të marr patjetër të dhëna të cilat do të ballafaqohen në gjykatë. Por në rast se policia, siç edhe ti the, në përballë disa provave e vepër përballë një fakti dhe nesër ndrohet, nga vajza shkon ke vllai i madh, nga vllai i madh shkon ke vllai i vogël, pistoleta pa, ose më saktë ekzekutimi bëhet një rrëmuj e cila nuk do i shërbej hetimit e para dhe e dyta nuk do t'i shërbej nxjerrjes së motivit të qartë. Motivi i qartë, ndalojmë ke motivi. Do të ishte shumë e rëndësishme për sa i përket studimeve sociologjike, parandalimit të ngjarjes, për mënyrën se si do të duhet të veprojë organet ligjbatuese dhe shoqëria, se këtu janë të ndërthurura shumë probleme psikologjike, sociale dhe ligjbatuese. Vim aty, vim aty, po ndalim të zbardhjen e ngjarjes. Atëherë, janë ndryshuar të dëshmi. Ju thoni, gabim që kam dalë se bëhemi lëmsh se do dalin ca dëshmi të tjera. Jo, bëhemi lëmsh ne. Ju bën lëm zhvet se ka bërë vet vrasjen, po problemi është për punën e hetimit. Po pra, ju si specialist si jeni, nuk besoj se ndeshni për të parë me ndryshim të dëshmisë. Jo, atëherë në rast se do të them, po në rast se do të them si specialistë janë persona që do të merren nesër të pandehur dhe mund të ndryshojnë deklarimet sa herë të duan dhe si të duan. Rëndësi ka policia gjyqësore, prokuroria dhe në fund gjykata të gjejnë prova të pavarura nga deklarimet e tyre për të vërtetuar gjithçka që kanë deri në këtë moment. Sipas çfarë është tregon. Fakti që këta ndryshojnë dëshminë, sipas meje tregon që këta ende nuk e kanë ndarë me njëri-tjetrin se kush do marr fajin. Dhe ky është problemi, alarmi më i madh i grupit të hetimor. Grupi i hetimor për mua nuk duhet shkojë më ti pysta. Po nuk e rëndon pozitën e tyre fakti që ato zero, nuk kanë asnjë përgjegjësi. Për shkak të marrëdhënieve familjare. Jo, jo, jo. Çdo i pandehur nuk ka asnjë lloj përgjegjësie. Okay. A lidhet kjo? A lidhet kjo? A lidhet pse nuk e para një herë, më fal një minutë. A lidhet kjo? Më fal që ndërpres. Edhe në seancë para prak, në seancë të vlerësimit të masës. Tashi më fal. Kur merret personi i arrestuar apo i ndaluar me gjithë respektin e personave që kanë zhvilluar seancën atje, janë pyetje të cilat nuk kanë lidhje me vërtetimin e faktit. A. Nuk mund t'i thuash tashi një personi që ti nuk e ke ndarë ende kush e ka vrarë, si e ka vrarë, pse e ka vrarë, je dyshuar, a je penduar apo jo. Se tashi po kthehemi, mos them në një fjalë tjetër që duhet të rëndojmë me etiketë. Në etikë. Ok, këto janë detaje profesionistësh, por unë do të qëndroj këtë ngjarje. Po jo, janë detaje të cilat si çojnë përpasoj edhe në opinionin publik. E lodhin opinionin publik, e mësojnë me mënyrën se si të sillen. Jo vetëm për ngjarjen konkrete, por edhe për ngjarje të tjera. Kur ti thua nuk duhen pyetur ata, pse nuk duhen pyetur? Jo, nuk duhen pyetur sepse e rëndësishme është prova objektive e pavarur nga deklarimet e të pandehurit. Vetëm para 90-s deklarimi i pandehurit që prova kryesore. Sot deklarimi i pandehurve është një e cila mund të ndihmoj të zbulosh elementa anës subjektive. Sot e rëndësishme është të gjesh gjurmën e gishtit, të gjesh armën e krimit, të gjesh mënyrën se si është kryer vrasja, mbase të gjesh faktorët plusus në te tre personat që janë arrestuar. Të gjitha këto e bëjnë pastaj që deklarimet e tyre të duken qesharak para grupit të hetimor. Dhe në rast se në para grupit të hetimor ose para gjyqtares që ajo vajza thotë janë penduar, si janë penduar, gjyqtaria e pyet ai e penduar. Po prit një se duhet ta caktosh a është vajtor apo jo, një pastaj ta pyesësh a është penduar. Të gjitha këto e bëjnë pastaj qesharak deklarimet e tyre. Para se të pyes avokatin Romano, më jep një koment edhe për gjendjen e tyre emocionale, pyeta doktor Demin pak më parë. Ju ka ndodhur tjetër që njerëz të dyshuar psikologjike, po e kuptoj. Ju ka ndodhur për para që njerëz të dyshuar për vrasje të kenë ilaritet, kanë ndërkohë që janë në këto situata në gjykatë? Njerëz të dyshuar për vrasje ka të tërë profilet e që studion nga studion psikologjia. Por në rastin konkret, un kam një konkluzion tjetër për sa i përket anës së kriminologjisë, jo anës psikologjisë. Këta njerëz kanë kryer një vrasje me qarkëftosi të plot, me paramendim të plot, dhe kanë marrë të tëra detajet në konsiderat. Këta, me sa shoh, nuk kanë marrë konsiderat vetëm masën dhe llojin e dënimit që do kenë. Kur të kuptojnë pas disa muajsh se sa do dënohen, atëherë do të shohim se si do të jetë pozicioni i tyre. E kuptoj. Atëherë, avokat, qëndrojmë tek ndryshimi i dëshmive her pas here. Sipas jush, a lidhet kjo me faktin që
një grua nuk dënohet maksimalisht pra me burgim të përjetshëm, a mund të jetë ky motivi pse ata ndrojnë dëshminë her pas here? Jo, nuk ka të bëjë, sepse edhe një grua dënohet me burgim të përjetshëm, por problemi është i këtij, domethënë e tha. Tani është raportuar në media, ju jeni evokat, mund të shkoni më mirë. E tha Glidona pak më përpara, kjo që ka të bëjë me shkak të marzhit të dënimit, domethënë. Gjithashtu ka të bëjë edhe me rrethanat e kryerjes së veprës penale, ka të bëjë me kushtet psikologjike se si është kryer vepra penale, ka të bëjë edhe me moshën, sepse është në një moshë të vogël. Gjithsesi, dëshmitë që ndrohen, domethënë që kanë marrë versione të ndryshme nga ato që janë thënë në fillim, pa diskutim që kanë të bëjnë me faktin që duan të shpëtojnë ose të fshehin të vërtetën, pa diskutim. Po bravo, pse janë motrës? Në fillim ja marrin. Pikërisht për këtë arsye. Pikërisht për këtë arsye, sepse për arsyeën e dënimit, sepse, pra. Sepse qasja që do të ketë organi i akuzës në ngarkimin e akuzës dhe në fund dhe në caktimin e një ose në kërkesën që do të bëhet gjykatës për dhënien e dënimit, prezumohet që do të ketë një dënim më të butë se sa mund ta kenë. Pra vajza 19 vjeçare mendohet nga vlezhit që mund të ketë dënim më të butë se sa të tjerë. Po gjithsesi dyta po pati dënim më të butë do jetë më i madh se sa po të mos ketë kryevrasin. Pra përsëri është e padrejtë dhe jam dakord me prokurorin që kur të kuptojnë me të vërtet për masat e dënimit, sigurisht që aty mund të lindin pasa dhe ndjesit të tjera. Pa tjetër, nuk e di çfarë llogarish po bëjnë, po mundohen të gjejnë sipas tyre të keqë më vogël. Është kështu siç po e interpretojnë. Ajo që ka të bëjë, ajo që ka të bëjë, unë e mendoj që prezumohet prej tyre, prezumohet prej tyre që motra është personi më vulnerabël në familje. Motra është personi që e ka ka ndikuar më tepër dhuna që është ushtruar nga ana e babait. Dhe duke qenë se merr disa rrethana lehtësuese të karakterit psikologjik, atëherë pa diskutim që orientohet edhe vetë mbrojtja e vetë tre fëmijëve drejt veprës penale që është vrasja në tronditjen e fort, në gjendjen e tronditjes e fort psikike, e cila ka margjin e dënimit akoma dhe më të ulët se çfarë e ka vrasja për shkak të marrëdhënieve familjare. Sepse, pavarësisht të rrethanave të tjera të cilat e rëndojnë pak situatën, pra veprimeve që janë kryer nga ana e tre fëmijëve, të cilët kanë varrosur babain në oborrin e shtëpisë, kanë marrë makinën e kanë çuar, e kanë zbritur poshtë për të krijuar një alibi që është larguar edhe nga shtëpia, pra për të bërë më pas lajmërimin që shikoi se nuk ka ardhur në shtëpi, nuk e ka as makinën në shtëpi. Kjo e ndërlikon situatën, qoftë për ta, qoftë edhe për hetimin, sepse tregon që ka një paramendim nga ana e tyre, po ky paramendim duhet vlerësohet tashmë nga ana e prokurorisë që a është mbasi ka është kryer vepra penale apo është e kanë menduar që ta bëjnë këtë për t'ju shmangur në tërsi veprës penale. Kjo tregon pa diskutim që nga ana e tyre ata nuk e kanë atë lloj formimi për të arritur, për të kuptuar ose për të realizuar në tërsi mendimin e tyre kriminal mbas kryerjes së veprës penale, pra për ta fshehur provën ose për ta fshehur gjithë ngjarjen. Fakti tregoi që nuk arritën dot që ta realizonin fshehjen dhe tashmë po kërkojnë që ti shmangen. Për mua kjo situatë do të ishte më e mirë për ta nëse ata do të kishin një qendrim drejt, e cila më pas në për sa i përket mbrojtjes do t'i çonte drejt orientimit nga ana e prokurorisë drejt dispozitës penale të parashikuar nga neni 82. Ajo që është pra vrasja e kryer në gjendjen e tronditjes fort psikike. Është veprimet hetimore që duhet kryen tashmë nga ana e prokurorisë është për kryerjen e një vlerësimi psikologjik ose psikiatrik i cili në këto kushte që jemi sot do të ishte më e thjeshtë për të realizuar edhe për të arritur qëllimin e tij të vërtet, pra që a ka qenë me të vërtet në tronditje të fortë psikike të tre fëmijë, ndoshta jo vetëm motra, ndoshta jo vetëm vllai që prezumohet ose që dyshohet. Faktorët plotësues më pas janë shumë të rëndësishëm, edhe pse ka kaluar një kohë e gjatë, por ajo që gjithmonë ndodh në hetimet e para, që kryen ose kur zbulohet një ngjarje që ka të bëjë që është kryer nëpërmjet armës, gjithmonë merren faktorët plotësues.
Ajo që mendojnë që pa diskutim që prokuroria ose oficerët e policisë duhet i kenë marrë faktorë plotësues, por për shkak të kohës që ka kaluar, po pra, për shkak të kohës që ka kaluar, pa diskutim që ato zbehen ose se mjafton që edhe vetëm një larje duarve dhe ato 24 orë luajn ato, kështu që mund të kenë rrobat, mund të kenë rrobat, kështu që janë hetime të cilat mund t'i kenë çuar oficerët për ta zbuluar, por ndoshta edhe nuk e kanë bërë akoma të ditur pjesën e faktorëve plotësues që janë një element shumë i rëndësishëm jetë. Okay, gjithatë kam përshtypje, më fal që ndërpres, i bëjnë një llogari shumë të shkurtër për hyrje në kuptim të mbrojtjes procedurale që do ndjekin tre të dyshuarit kryesor. Ata mendojnë që vajza, me që nuk dënohet me burgim përjetshëm, të shmangin në moment të parë mos dënimin e saj me burgim përjetshëm. E dyta, me atë që thot kolegu, duke referuar motivet të forta që mund të çojnë deri në tronditje të fortë psiqike, që për rastin nuk është e qastit dhe nuk mundet të përfshihet në nenin 82, vrasjen e tronditje të sportës fisike, tentojnë që të marrin një dënim sa më të ulët për vajzën. Dhe po ta vini re, dy të tjerët nga pikpamja procedurale përpiqen pak të njëri të shmanget fare, thot kam qenë vetëm i pranishëm. Vetëm për azgjesim, për zhduket të fomës. Njëri është azgjesim ku fome 303, tjetër veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Është jo ma për zbulimin. Klasin për rolin e temës, klasin për rolin e temës më pas dhe do të rikthehemi sigurisht edhe mënyrës se si po mbrohen ose si po mundohen të gjejnë këta fëmijë mënyrën se si t'i largohen pra drejtësisë, edhe pse Eni, edhe pse duhet dhe i tjetër detaj. Duhet pashë dhe i tjetër detaj. Po mundohen sputon vetën e tyre duke ja lënë gjitha motrës. Dhe një tjetër detaj. Në të gjithë dëshmit të paktën mes Hyseni dhe Ygerte, sepse mes vllajt të madh dhe motrës vogël luhet akuza e vrasjes kush nga ata të dy e ka kryer krimin. Në fakt, grupi hetimor i cili ka marrë pyetje, me njëri nga personat me cilët po flisja, po më shpjegonte që secili prej tyre tha ndiej sikur është i çliruar. Ata tha në një far forme, po ti shikoje nga mënyra se si bënin përshkrimin, dukej sikur ishin të detyruar të zgjidhnin se kush do të jetonte, nëna apo babai, për shkak se babai vazhdimisht e kërcënonte nënën që do ta vriste dhe sipas tyre, në momentin që fëmia do largoheshin nga shtëpia, pra djali i vogël do shkonte në punë, Ygerta do të fejoj, i madhi do të largohej jashtë vendit sepse lëvizte herë pas here për të punuar jashtë vendit, ai do t'u vriste nënën. Dhe në një farë mënyrë, tha ata duket sikur e kishin, ne themi, injektuar brenda vetes që ne shpëtuam nënën dhe vram babai. Dhe kemi bërë në një farë forme zgjedhje midis dy prindërve, një prind i cili na ka dhunuar gjithë jetën dhe na ka kërcënuar, madje në një moment përmendin edhe pjesën e gazit që ai kishte për tubacionin e gazit që ata të digjeshin në shtëpi. Dhe nga ana tjetër, kanë zgjedhur të shpëtojnë nënën e cila në farë mënyra është dhunuar, është prisnuar për ka qëndruar më afër. Për dhunën në këtë familje, pasoj e të saj, marrëdhënie prindër fëmijë. Por, pastor, në këtë moment parë, duaj një koment për këtë ngjarje horror njërë, brenda familjes, vrasje, varrosje në levicën e shtëpisë, në kasollën e baktive. Vetëm që do kisha shumë dëshirë që familjarëve të të ndjerit t'ju sillen ngushëllime për shkak se nuk ka asnjë lloj arsye që duhet vrarë një njeri. Dhe kjo është bindja ime e plotë. E dyta, një nga miqtë e mi më tha një shprehje shumë bukur që e kena ne nga Veriu që themi që vegzha e din se luga e din se çfarë ka vegzha, që do të thotë e gjithë kjo histori, sado që ne të mundohemi këtu, vetëm ata njerëz e dinë eksaktësisht se çfarë ka ndodhur. Tjetra që është shumë rëndësishme për mua është që ky rast nuk duhet vetëm dënuar, por ky rast duhet studiuar. Duhet studiuar sepse duke u studiuar rastet e tilla, veç shoqëria jon do arrij në një konkluzion se çfarë ndodh në rastet e tilla konfliktit. Personalisht besoj që ky është një vendim i cili ka kohë që është marrë në mendjen e personit që e ka kryer këtë. Dhe a është për shkak të dhunës apo është për shkak të tjera, nuk jam kompetent për ta thënë për shkak se nuk kemi ato lloj informacionesh. Gjithsesi njeriu është një qenie shumë komplekse dhe për shkak se është një qenie shumë komplekse, brenda njeriu ndodhin gjëra të cilat e kanë të bëjnë shumë me ndërgjegjen. Dhe unë gjej shumë dhimbje që ne për 40 vite jemi edukuar Zoti nuk ekziston. Që do të thotë ndërgjegja e njeriu në momentin që beson se ka Zot, ka një lloj kufirit në veprimet që merr. Në momentin kur njeriu mendon që nuk ka Zot,
shfrenohet ndërgjegje deri në atë sa nuk ka asnjë lloj kufirit në gjërat e cilë, në vendimet që ai merr. Personalisht besoj që kjo është një gjë që është eksperimentuar shumë me shoqërinë shqiptare prej 50 vitesh kohë në sistemin komunist dhe vazhdon duke u eksperimentuar. Ajo që unë gjejëllimi për herë të parë kur e dëgjova, reagimi im ishte sepse than vajza e ka vrarë se donin ta fejonin me dhunë. Reagimi im i parë ishte kisha shumë kohë që dëgjoja që femrat, gratë, vristin veten në rast të dhune brenda familjes nga prindit, vëllezërit apo bashkëshortet. Dhe thash, edhe pse nuk vrau veten, prap zgjodhi vdekjen. Që do të thotë, shumë pak, me dhimbje më duhet të them, duket në sy të këtyre njerëzve vlera e jetës. Dhe në këtë gjë që unë kam parë, zgjedhja e vdekjes ka qenë ajo e cila i ka dhënë këtë rezultat për në cilin ne ballafaqohemi sot. Në vetëm duhet të them një gjë që do ndërpres. Në një studim që është bërë në vitin 2007, për sa i përket vajzave që vrasin prindrit, është ka arritur në konkluzionin që vajzat shumë rrallë mund vrasin baballart dhe shumicën e rasteve vrasin nënën ose nëse është mashkull mjekun, pra nëse është nëna e martuar me, po babain është jashtëzakonisht rast shumë i rrallë. Sepse kanë idhull babain. Ky mund të jetë një ndër rastet, nuk mund ta them po apo jo. Dhe në 2017 në Shtetet e Bashkuara janë vrarë nga prindër, nga fëmijët 169 nëna dhe janë vrarë 186 baballar. Po e bëm statistikë këtë, relativizuam pastaj, ndodhën dhej, ndodhë këndej, po e thamë këtë pastor, apo jo, doktor? Po fillim me shifrat, sigurisht që... Sigurisht që është vështirë të interpreton shifrat në radhë parë. Do të thoj edhe një gjë tjetër që në përgjithësi jam dakord me ju, po le të themi përcaktimi i potencialit agresiv apo vrasës, le të themi me besimin në Zot, mendoj që është i tepërt pastor, më vjen keq ta them këtë, pasi ka shumë njerëz të cilët mund të jenë ateist dhe jo do më dëshmërisht janë agresiv apo vrasës. Në po flasin për vrasës. Sigurisht. Pastaj... Sigurisht. Dhe ju siguroj që në qofë se bëjmë statistika, ka shumë vrasës cilët besojnë shumë në Zotë. Madje, vrasin e emër të Zotit. Me gjitha të... Unë nuk besoj në një Zot të tillë. Po, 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 është një çështje shumë e komplikuar se sa thjesht besimi në Zot apo jo. Gjithsesi. Po, sigurisht. Cila ishte pyetja juaj? Në një nga komentet që dëgjova në televizion thanë që vajza ishte shumë besimtare. Nuk mendoj që një besimtar që beson se ekziston Zoti dhe ekziston jo që beson që ekziston Zoti, po ekziston ferri dhe parajsa, zgjidh vrasjen. Po, dakor, por nuk e ndajmë dot aty te burgu Peqinit apo në Bugjet të gjithë Shqipëris me Kur'an në dorë, vetëm informacion për shkak të tërë vrasit më të rrezikshëm në Republikën e Shqipërisë dhe autorët më të rrezikshëm të krimeve më të rënda në Republikën e Shqipërisë nuk e besojnë. I bëhen të paktën formalisht besimtarët më të rregull fanatik. Jo, nuk e di. Ja vetëm ju, më jo, jeni thirrë mos e besoni këtë gjë, po. Jo, nëse keni detaj për këtë, po edhe kanë. Jo, vetëm një pyetje për mjekun kisha, për sa i përket situatës, sepse të paktën Plumedën në vendin e punës apo në shoqëri e përshkruajnë si njëri të mrekullueshëm, njëri të sjellshëm dhe babaxhan. Ndërkohë nga ana tjetër, në shtëpi e përshkruajnë si njëri agresiv dhe të dhunshëm. Këta njerëz mund të jenë të vërteta, mund të shndrojnë të dy hipotezat. Jo, domosdoshmërisht kjo është paradoksale, le të themi. Madje mund të ndodhë shpesh herë që të jetë të bashkëjetojnë të dy, le të themi, anë e themi të mënyrës se si një individ shpërfaq personalitetin e vet, sepse ambienti familjar është ambienti ku personi zakonisht ushtron pushtetin e tij, mashkulli familjar, krye familjari, burri, babai, ndërkohë që në ambientet e tjera ajo domosdoshmërisht shfaqet në mënyrë agresive. Literatura e njeh mjaftueshëm këtë fenomen ku personi jashtë është shumë më ndryshe nga që mund tjetë në ambientin ku ati i nevojitet pushteti plot. Me gjithë dhe, kjo është
ky është një përshkrim teorik, nuk, sepse ne nuk dim akoma detaje bindëse, le themi mbi kemi vetëm deklarata të familjarëve, të cilët kanë kryer një krim, dhe e justifikojnë këtë krim me një ambient të dhunshëm të përjetuar për një periudhë shumë të gjatë kohe. Kështu që për të përgjigjur pyetjes tuaj, unë do të thoj vetëm këtë. Jo, pak a shumë e dhash. Pra, mund të jenë vërtet aty realitet. Do të shkojmë publicitet, do të thotë se keni një rëndësishëm pastor? Jo, unë do të thosh që vetëm këtë është një dhimbje shumë e madhe që fëmijët nuk kanë shkuar në polici nëse dhuna ka qenë. Dhe është dhimbje sepse kjo gjë i ka çuar sot ata prapa hekurave dhe një njerëj është i vdekur. Kjo është një dhimbje shumë e madhe në mentalitet. Kjo nuk është dhimbje në fakt. Për juve është dhimbje, për ne është shqetësim. Fakti që dhuna nuk denoncohet, do thotë mosbesim në institucionet. Tregon që nuk funksionon diçka në zinxhirin e shtetit. E lidhur me ngjarjen e mëparshme që tregoi korrespondenti i Durrësit. Ktu njerëzit po vriten për një parkim. Njerëzit po vriten për një dhunë të padeklaruar, po vriten për mos zhvillim të një problemi social në mënyrën e duhur nga shteti, dhe nën kupton që vetë gjysia dhe mos funksionimi i organeve të shtetit po shtojnë së tepërmi këto konflikte të cilat për shkak të karakterit, hajde ta marrim për shkak të kriminologjisë shumë arsye të tjera, po çojnë në raste ekstreme në Republikën e Shqipërisë. Dhe përveç se faktit që ne t'i bëjmë thirrje Zotit na ndihmoj, psikologut na ndimoj në mendje, ti bëjmë thirrje dhe shtetit që të funksionoj sa më mirë, që të paktën të minimizohen, se rastet nuk mund të ndalohen të tëra. Absolutisht, po besoj se do vinë në këtë moment, po desha të shtoj edhe një gjë kësaj pjesës dhimbjes, por edhe të shqetësimit që ju shprehet për faktin që familjarët nuk janë adresuar organeve ligjore të zbatimit të ligjit. Dhe kjo në interpretimin e ciklit të dhunës është një fenomen që njihet. Do të thënë vështirësia apo edhe pamundësia e të dhunuarit për ta denoncuar dhe për të kërkuar ndihmë. Do të thënë që mund vi nga frika dhe mungesa e fuqizimit të mjaftueshëm për ta bërë një gjë të tillë. A mund të them se çfarë ndodh? Më duhet të shkojmë publicitet dhe themi më pas, jam e vonesë. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi. Ok, rikthehemi, po flasim për ngjarjen e rënë të vrasjes së babait nga tre fëmijët e tij, duke se është ngjarje e arsyet e cilës paktën duken ende të pasbardhura. Të shohim për motivin e vrasjes se çfarë ka thënë Hygerta Meta e bija në gjykatë sot. Po maman, pse e kërconte? Nuk e di, vetëm për shkak se këputi një portokalli kishte thënë se s'ke të drejtë ta presësh. Përveç kësaj, a ka pasur konflikte të tjera? Kan pasur konflikte. Një ditë ka qenë duke fjetur gjumë dhe e ka goditur në zemër duke lënë pa frymë. Kam qenë vetë prezente, kishte thirrur nga një distancë shumë e largët se kemi shumë obor dhe mamaja nuk e kishte dëgjuar. Hyri brenda dhe e goditi. Unë po flija atë mëngjes dhe po dëgjoja mamin duke thirrur dhe çohem dhe ky po e rrihte akoma në prezencën time. Kur ka filluar babai të ketë konflikte me ju? Ashtu kanë qenë gjithnjë që në martesë. Unë jam fëmia e katërt. Po mirë, pse nuk keni bërë kallëzim për dhunën e ushtruar që të mos arrini deri këtu, sepse kjo është një vepër shumë e rëndë? Nuk e kam bërë se ka qenë frika. Duke parë ndihmën e shtetit që policia cakton disa metra, por sërish ndodhin vrasje, frikë prej ti ose fisi i vetë. Kishe frikë se mos fisi i vetë do ju vriste? A i mund të paguante ti këtë tjetër për të na vrarë, si që ka thënë. A i na ka thënë do ju vrasë, por se kur nuk e dija. Edhe nëse ikni do ju vras të gjithve, nëse rrini në shtëpi do ju vras të gjithëve me tritol, nuk kishim ku të shkonim, të afërm nga ana e mamit nuk kishim, të ndaheshim aq mundësi ekonomike, aq nuk kishim mundësi, pse të vdisnim ne? Ishim 5 vjet dhe na friksonte, ai dhe mund të vriste maman që të mos i ikte pasuria. Pasuria, Liliana. Pasuria lidhet me banesën dhe tokën që ata kishin
kishin atë zonë. Gjithsesi, pra, parat dhe pasuria nuk mendohet se janë arsye të pasbardhurat e ndarjes. Edhe pse është njëra nga pista që po verifikohet, pra të gjitha kartat i kanë të hapura grupi hetimor, nuk është se kanë bërë përjashtime të njërës apo tjetrës. Ajo që në fakt unë kam mësuar nëpërmjet informacioneve të cilat i kam marrë nga palët e treta, jo nga të afër, mas të viktimës dhe as të le themi të gruas së Pllumetës, Blerta Metës, sepse normalisht të dyja palët hedhin akuza ndaj njëra tjetrës, por gjithsesi persona të tjerë më kanë rrëfyer që ato kanë pasur konflikte të vazhdueshme, dhuna ka qenë e vazhdueshme, Pllumeta ishte shumë agresiv dhe autoritar në shtëpi, gjithashtu bashkëshorta her pas here kërcënonte që do të të vrasë, do të të djeg, do të të therr. Presioni psikologjik dhe dhuna ka qenë, dhe thuashë ka shoqëruar të gjatë gjithë jetës. Dhe arsyet pse fëmijët mund të kenë arritur ndoshta edhe në këtë pikë, janë edhe për shkak të presioneve të vazhdueshme të cilat kanë qenë nga babai, për shkak të dhunës që e ka ushtruar qoftë ndaj mamës, qoftë ndaj tyre, edhe vajzën e madhe e ka fejuar ashtu siç ka dashur ai. Pra ka qenë ai i cili ka vendosur se me kë do të fejohej dhe do të martohej vajza. Po ashtu do vendoste edhe për të voglën, edhe pse pruria ka dyshime, nëse është vërtet ky motivi apo lidhet edhe me dhunën e ushtruar ndër vite dhe me presionet, sepse shoqet e saj të shkollës për shembull kanë bërë një kanë dhënë një tjetër version se mund ta quajmë kështu. Gerta kohët e fundit kishte filluar të interesohej të gjente punë në Tiranë, një punë që kishte një pagë të mirë, nuk kishte rëndësi thoshte lodhja fizike dhe psikologjike, por dua një punë që paguhet mirë financiarisht. Ndërkohë që nga ana tjetër ata tashmë hedhin dyshime që ka dashur të zhvendoset dhe të vinte në Tiranë. Mundësia për t'u larguar nga babai ka qenë, sepse djali i madh jeton të jashtë, ndoshta për shkak të parave të cilat i ka siguruar nga emigracioni, mund të merrte nënën, të merrte vllajin tjetër, motrën, sepse janë të gjithë në moshë madhore. Por këtu mendoj që hyn aspekti psikologjik dhe ajo frika e madhe me cilën dhe terrori që ata, nëse nuk ka një arsye tjetër që ne ende nuk e dimë. Pra, siç e dëgjuam edhe në material, Hygerta ka dëshmuar se oceati ka prerë tubin e gazit të gatimit pasi ajo refuzoi fejesën me emigrantin. Ka goditur me grusht në zemër të ëmën kur ajo ishte në gjumë, apo i kërcënonte se do t'i briste të gjithë pjesëtarët e familjes, pra për patur parasysh se çfarë ndodhte. Nga ana tjetër kemi një dëshmi të nënës së fëmijëve, e cila ka thënë: unë jam një gruaja e dhunuar në mënyrë sistematike prej 6 vitesh, duke më përfshirë mua dhe fëmijët e mi. Fëmijët ishin në gjendje depresioni, as dritaret e katit të dytë nuk hapeshin ndonjëherë. Ditët që erdhi policia, pertet ishin të ngjitura me ngjitës. I kanë parë edhe ata të kriminalistikës. Nuk dilja dot në balkon të nderja rrobat. Duhet të rria me kuriz. Doktor, sigurisht asnjë vrasje nuk përligjet. Thën kjo, të gjitha pyetjet tona nisin duke bërë këtë parantezë. Gjithsesi, a sjell kjo dhunë në familje vrasjen e Pllumetës, pra kjo që sapo citova dhe për cilën kemi gjithë emisionin që flasim? Sigurisht që mund të sjell. Vrasje mund të sjell edhe shumë më pak se sa kaq sa përshkruhet edhe thuhet. Çfarë ka ndodhur me këta fëmijë që kanë parë nënën e tyre të dhunuar, veten e tyre për vite me radhë? Në qofë se këtë skenarin hipotetik do të bazojnë pikërisht në këto thënje, sigurisht edhe unë e përmenda dhe më përparë, ata profesionistët të cilët e njohin ciklin e dhunës mund të kuptojnë shumë mirë, le themi, ndjesit e dëshpërimit dhe të pafuqishmërit që instalon, le themi, një dhunë e vazhdueshme dhe sistematike, qofë të një individ apo të një familje. Dhe sigurisht që duke mos parë, le themi, rrugë të tjera të mundshme që unë do thoj që ekzistojnë, por frika arrin të mbi çdo lloj arsyetimi të shëndosh tek individi. Pra potencialisht ata mund ta kenë përjetuar të si një situatë pa shpëtim dhe kam parë vrasjen e babait të tyre si shpëtimin e vetëm për ta ose për nënën e tyre. Do të thënë, pra, teorikisht mund të shpjegohet. E kuptoj. Po më thuaj, ja, pas kemi pyetje për avokatin. Po, të asaj që thot doktori, dhuna e vazhdueshme është ajo që faktikisht e ndryshon edhe personalitetin e njerëzit. Jo vetëm kaq, po duke ndryshuar personalitetin e njerëzit krijon një natyrë të tillë e cila është gjithmonë e gatshme
që të mbrojtë ndaj dhunës, ose jo vetëm kaq, po përgatit se si të shmangë dhunës, ose si duhet që të shpëtoj për dhunë. Unë, si pastor në 32 vite, gjatë dëshmiva apo rëfimeve të ndryshme, biseda me njerëz të ndryshëm, të cilët janë nën presionin e dhunës, unë i kam këshilluar dhe kam biseduar gjithmonë që shumë rëndësishme që të mos mbahet brenda familjes, duhet të shkojnë në polici, jo po në qosë të shkojnë në polici, do të na vrasin. Atëherë gjeni diken, vllain e personit, nënën e personit, bisedoni me ta, ndajeni, nxirreni jashtë, sepse duke e nxirr jashtë familjes, duke e biseduar me të afërmit, nëse nuk beson tek policia që unë besoj, duhet besuar, ajo mund të ndërhyjnë të tjerët. Duket sikur kjo familje nuk ka patur asnjë lloj ndërhyrje tjetër, pra nuk ka patur as me vëllezërit e zotërisë nëse ka, apo me miqtë të tjerë, po ka qenë çdo gjë e mbyllur brenda. Dhe çfarë ndodh? Duke qenë e tillë, ata janë nën presionin dhe unë kam takuar një 14 vjeç, vite më përpara në një burg këtu që kishte vrarë për gjakmarrje dhe i thash si është e mundur 14 vjeç ke vrarë për gjakmarrje. Ai tha kështu: në shpinë time nuk kam patur televizor, dritat na vinin një herë në ditë nga 2 orë dhe unë dëgjoja gjyshin, dëgjoja babain, xhaxhain që ai duhet vrarë. Dhe unë jam rrit me këtë që ai duhet vrarë dhe unë mora pushkën një ditë dhe vrava. Dhe vetëm kur ka kap, policia kam kuptuar që nuk vritet njeriu, që ka marrë gjakun, që të ka vrarë diken. Që do të thotë, në rastet të tilla, bëhet një lloj kapsulet e brendshme që ata e propunojnë të gjithë gjendë. Unë mendoj që këta të tre fëmijë e kanë biseduar më përpara që është e dhimbshme. Fëmia kurrë nuk duhet mendoj me vraprinin, asnjëherë. Duhet të gjejë një rrugdalje, duhet të gjejë një mënyrë se si jo që ta vras, po si si prindin duhet ta duaj dhe të gjejë mënyrë për ta riabilituar. Nuk mund të duash një person që të kërcënon vazhdimisht, pastor. Por, është dashuria, nuk është, le të themi, një detyrë. Jo, është dashuria, është diçka që krijohet. Folja e dytë, dinamikë sipër. Folja e dytë, më fuqishme në gjuhën shqipe është zgjell. Pas zgjell të duash. Po do të jesh lirë zgjell të duash, jo, zgjell të mos vrasësh, zgjell të bisedosh me dikën tjetër, pra ata kanë zgjell me vrarë, kanë bërë një zgjellje që nuk duhet. Një kontekst të caktuar, sepse ju e thatë. Vrasjes dhe dashurisë. Dhe ja, unë po e dëgjoj. Unë po e dëgjoj dhe ndërkohë po lexoja dhe po ja lexoj. Tek materiali që sapo dëgjuam, për shembull, e dyshuara Hygerta Meta tha se nuk ka bërë denoncim nga frika, sepse kishte parasysh që edhe ku kërkohet ndihmë ka ndodhur vrasje. Ajo tha se ja ti kërcënonte se nëse denonconin, ai do t'i vriste të tërë. Po kështu nëna nga në saj, ka thënë sot në një intervjise, nuk e ka denoncuar bashkëshortin Flumeta nga frika, pra jemi të gjithë i rrët vicios, frika. Janë të gjithë viktimat e dhunës brenda familjes, se cilët kanë frikë të denoncojnë, kanë frikë të flasin, kanë frikë dhe aty në të trefin vicios, duke se janë pas zjedhje, a? Të është e thjesht për një nga jashtë. Unë mendoj ka një zjedhje. Dakor janë, po kur e jashtë të thjesht flasin. Vështirë. Unë kam pasur shumë pacient në punën timin, cilët janë viktimat dhunës në familje, pa arritur ta shprehin këtë asnjë organet e rendit apo aqoftë edhe në familjarët e tyre dhe e gjithë ndërhyrja terapeutike që e bazuar në fuqizimin e personit në mënyrë që personi të mund ta marrë këtë veprim. Edhe sigurisht nëse unë si profesionist do vëre që kjo bëhet shumë e rrezikshme për personin, atëherë le të themi etika profesionale më detyron që unë ta bëj denoncimin. Por shpeshherë hasja në vështirësi shumë të madhe, pikërisht sa herë që konfrontoja individin me domosdoshmërinë për ta denoncuar në polici. Dhe sigurisht që edhe në formë anedoktite, personat sillin arsye nga më të ndryshmet që kanë dëgjuar që në polici nuk të zgjidhin gjë, të përcjellin në shtëpi, thonë zgjidhe vetë me burrin. Madje, raste edhe të personave të cilët kam pasur familjar që punonin në polici dhe ishin të dhunuar, edhe që kur kanë shkuar të bërë denoncimin, kolegët e bashortit i kanë thënë, ik në shtëpi dhe është burri jot dhe zgjidhë gjërat me të. Ndaj për fat të keq janë në realitetin që ekziston. Ka edhe një problem tjetër që ne duhet ta shpjegojmë, edhe të paktën sipas
sepse duket sikur është një familje e cila i ka mbajtur gjitha problemet apo gjithë gjërat brenda saj, por njerëzit tashmë kanë filluar dhe të flasin, të tregojnë pak më shumë. Edhe Blerta Metën e përshkruajnë familjarët, Derina, bashortja e Pullumbit, familjarët e ose më saktë vllai i Pullumbit e njerëzit e tjerë, e përshkruajnë si një njeri i cili ka nxitur gjithmonë sherrë, problematika në familje. Plumi nuk fliste me të vllajin e tij, cilin e ka komshi nga një anë. Nga ana tjetër duhet theksuar që sipas informacioneve që ne kemi, disa vite më parë Plumbi ka dhunuar dhe dy prindrit e tij, të cilët kanë dalë dhe kanë shkuar të jetojnë me djalin tjetër për shkak të dhunës së të birit. Pra edhe le të themi bashortja ka patur një histori ka patur, me mamaja e saj. Mamaja e saj ka qelluar dhjerrën edhe ka plagosur bashortin, ka bërë gjëra të tjera. Pra kemi një familje që nuk janë të panjohur. Dy persona të cilët janë krijuar një familje, të dy përkatësisht familjet nga vin kanë problematikat e tyre. Por edhe vetë bashkëshortja e tij, pra nuk ka qenë një nën e cila në një farë mënyrë përpos gjithë problemeve që kishte me bashkëshortin, nuk i ka është përpjekur ti mbaj fëmijët larg apo ti qetësoj dhe ti kanalizoj këtë histori. Këtë të gjykojmë do të thot, ne, kjo është vështirë për ta gjykuar. Po them informacionet të cilat vinë hap pas hapi nga njerëzit. Ka një pyetje avokat, dyshohet se të gjithë janë në një lloj mënyre bashkëpunëtor, pra dikush ka shkelur këmëzën e armës, dikush ka hapur gropën, dikush ka patur DNA. Pyetja që kam është pse nëna për shembull, e cila dhe ajo duke se është bashkëpunëtore në krim, në mos pak nuk ka patur DNA për krimin, është e lirë dhe fëmijët janë ndaluar. Në qoftë se dyshimet janë më të forta për tre fëmijët, tek nëna dyshimi është pak më i dobët mendoj unë, ose duhet të jetë për efekt të hetimit. Pra, ta kenë lënë në gjendje të lirë për momentin, për të arritur të zbulojnë disa rrethana tjera që ndoshta hetimi në këtë moment nuk ka arritur që t'i zbulojë. Dhe mendojnë që kjo mund të ndodhi nëpërmjet metodave speciale të hetimit, pra vëzhgimi, përgjimi, kësaj natyre, për të arritur deri tek një shkak i vërtet ose një motiv i vërtet se pse ka ndodhur. Në momentin që kjo nuk arrije që të konstatohet, atere edhe dyshimi ose zbehet ose do të arrije edhe që të përforcohet më tepër që ka përfshirje ose nuk ka përfshirje nga anë nënës. Është hetimi realist. Kjo është një nga ato ngjarje në të cilat shpeshherë metodat speciale të hetimit në Shqipëri nuk përdoren për trafik ndërkombëtar droge, jo më të përdoren për këto ngjarje. Kjo është një ngjarje e cila ka... Çfarë kuptoni ju që ta kuptojmë dhe ne komunat, metoda speciale të ju. Ju jeni teorikisht jeni në rregull, por praktikisht, në rast se është një ngjarje që quhet gjendje fakti me persona të arrestuar, me persona të dyshuar që ka ndodhur një ngjarje, për sa i përket mënyrës se si do të vazhdoj hetimi më tejshëm do të përqendrohet kryesisht te provat shkencore. Për sa i përket metodave speciale të hetimit, që ne kuptojmë, çfarë ne kuptojmë? Përgjime, ambientale, telefonike, të tëra formave. Në rastin konkret, në rast se tre fëmijët janë brenda në burg dhe nëna është jashtë, vetëm në rast se prokurori do autorizoj përgjimin në ambientet e paraburgimit kur të vej nëna t'i takoj. Se mënyrë tjetër, metodë speciale për zbuluar marrëdhënien e nënës me rolin e nënës me përgjimin, por me këto flas në telefon nëna. Po më njerëz të saj. Por nuk është zgjidhja ajo sepse nuk është se nuk ka autor. Kjo mund të ishte zgjidhje në rast se do kishte autor. Për sa i përket mënyrës së ngritjes së akuzave, këtu ka një problem se kemi të bëjmë një rreth familjar i cili përjashtohet ligjërisht për akuzat e leta. Që flasim për akuzat leta, për sa i përket moskallëzimit të krimit. Këta persona ose do akuzohen për bashkëpunëtor në kryerjen e veprës penale të vrasjes, fshehjes së kufomës. Dhe ndryshe për sa i përket mos kallëzimit nuk përgjigjet nëna pse nuk kallëzoi fëmijët e vet kur ajo e ka parë ngjarjen. Për këtë arsye cilësimi juridik do të jetë i vështirë ose do kemi bashkëpunëtor në kryerjen e veprës penale të vrasjes ose nëna do përgjigjet për veprën penale konkrete që ka kryer në rast se nuk e përjashton ligji që ajo mos të kallëzoi fëmijët e saj. Pra në këtë fazë ju thoni që është okay që nëna është e lirë. Besoj po. Është sepse shumë profesionistë kanë hedhur këtë pikë pyetje, pra kur edhe ajo dyshohet se mund të jetë pjesë e situatës, atëherë pse është e lirë? Nëse nëna është pjesë e situatës si vëzhguese, ligji e parashikon që ajo të akuzohet për moskallëzim krimi. Për moskallëzim krimi është në rrethin e personave familjar të cilët ligji e përjashton.
Do më thënë, nëna për fëmijën nuk mund të kalëzoj, fëmija për prindin nuk mund të kalëzoj, vllai për motrën nuk mund të kalëzoj. Dhe për këto arsye përjashtohet nga moskallëzimi i krimit. Në rast se ajo është vetëm në rolin e moskallëzimit, në rast se ka veprime konkrete të cilat do ta çojnë në bashkëpunim për kryerjen e veprës penale të vrasjes apo fshehjes kufomës, është tjetër akuzë që mund të ngrihet. Fakti që prokuroria ka vendosur ta mbajë në gjendje të lirë nënën, unë mendoj që ajo është thjesht për sa i përket rolit në moskallëzimin e krimit. Prokuror, për shkak të eksperiencës me ngjarje të tilla edhe ose pak edhe me ngjarje të tilla, pasi ju në eksperiencën tuaj keni edhe ngjarje shumë më të mëdha se kaq, po. Çfarë mendon, çfarë ka ndodhur me ata tre fëmijë? Përveç evolucionit të cilin mund ta shpjegojë më shumë psikologu, për sa i përket po flas për ngjarje, na çfarë ka ndodhur? Për sa i përket ngjarjes, këta njerëz janë këta të dyshuar janë dorëzuar për sa i përket faktit të dhunës që ka ndodhur në familje. Janë dorëzuar duke mos patur besim te organet lizbatuese. Janë dorëzuar duke mos patur besim tek shoqëria dhe janë organizuar vetë me njëri tjetrin për të shmangur një konflikt i cili mund të shmange në forma nga më të ndryshmet, qoftë duke kallëzuar në polici, qoftë duke i thënë komshiut, qoftë duke angazhuar rrjetin social të i cili duket se ka shumë mangësi në Republikën e Shqipërisë. Këta fëmijë, për shkak të dhunës së madhe që kanë patur, do të mendojmë që kanë arritur deri në kufijtë e vrasjes në tronditje në fort psiqike, apo në kufijtë e një mbrojtje, po e themi jo ligjërisht, po mbrojtje të nevojshme për shkak të dhunës që ata kanë patur historikisht. Është një rast i cili, me hetimin e tij, do nxjerr faktin që ngjarjet në rast se mavjosen, në rast se nuk krijohet rrjeti i dur, zinxhiri i dur i zbulimit, identifikimit të çdo dhune, qoftë ajo më e vogla, mund të sjellë ngjarje të tilla. Për sa i përket mënyrës se si është kryer, kjo ngjarje bën bie shumë në sy në opinionin publik për disa vepra më pas penale që janë kryer, jo veprat e mëparshme penale që janë kryer. Në çkuptim, fakti që ndodh vrasje në familje, fatkeqësisht në Shqipëri ka ndodhur shumë herë. Por këtu kemi një element shtesë, kemi një gjakftotësi, kemi një organizim për ta fshehur totalisht çdo veprimtari. Pas. Gjithmonë kemi një aleancë më pas, po e thuaj aleancë, po e thuaj më parë. Aleancë sepse ka një përmbajtje shumë emocionale gjithashtu, jo vetëm le të themi një bashkëpunim në fshehjen e krimit. Unë mendoj që emocionalisht ato ndjen konkludent ose marrëveshje në mëpashme është. Prandaj në pikpamje ligjore ngelet fjala bashkëpunim, nuk ngelet fjala aleancë. Patjetër. Gjithsesi, e bën më të rënd krimin, e bën që opinioni publik të tronditet dhe të tërheq vëmendjen e opinionit publik mënyra e fshehjes, sepse këto lloj krimesh brenda në familje, unë kam thënë edhe herë tjera, kanë dy rezultate konkrete. Dy rezultate autorët e kryerjes së këtyre veprave penale, ose vrasin veten ose vendorzohen. Prandaj bie në sy në ky rast, se ky rast bën përjashtim nga rregulli. Ata që kanë vrarë brenda familjes kanë tentuar të zhdukin, jo varrosur, por fshehur kufomin, që timi më sakt, se nuk është varrim, fshehje kufome, kanë tentuar të pengojnë drejtësi në zbulimin e të vërtetës duke kryer veprime konkrete, duke bërë kallëzim të rrem në organet e rendit për zhdukjen e babait të tyre e tërë veprimet e tjera të cilat e sjellin në vëmendje të opinionit publik një ngjarje në këtë formë, se për sa i përket krimit që kryhet brenda në familje, në rast se është në kushtet e tronditjes fort psiqike, prandaj kemi dhe rezultatin e autorëve o të kapur ose të vetvrar. E kuptoj. Ka edhe diçka që një pyetje të vi më një herë Romano. Sipas e ka një arsye tjetër? Cila do qoftë arsyeja është konflikt dhunë në familje. Patjetër. Romano? Jo, domethënë po ti rrim logjikës që përmendëm pak më parë për shkak të tronditjes fort psiqike. Ka një problem këtu shumë të rëndësishëm. Pasojat që do të sjelli ngarkimi një akuze që ka marsh dënimi shumë të ulët. Pra, do të jepte një përkraje të gjithë ngjarjeve të mëpasshme që do të ndodhin, ose që do të prezumohen që mund të ndodhin, që mund të marrin krah nga një dënim i ulët. Kështu që këtu do të pengohet, unë mendoj që do të pengohet vetë institucioni i akuzës, i cili do të thotë që nëse
me të vërtetë ka këtë tronditje psiqike, por nëse ne ja japim, domethënë këtë lloj dispozite ngjarjes që ka ndodhur, atëherë shumë të tjerë që mund ta kenë një problem të tillë, nuk do t'i drejtohen institucionit, nuk do t'i drejtohen institucionit për kërkuar mbrojtjen ose për të kërkuar një urdhër mbrojtje ose për të kërkuar për denoncuar dhunën në familje, por do të zgjidhin rrugën e vetë gjyqësisë. Prapë mos e bë precedent, po thënë. Eksakt, po thënë. Pra, këtu ka ekspertë që do ta përcaktojnë atë gjendje. Do duket pak si janë ekspertë që do të përcaktojnë. Këtu ka tronditje, që këtu ka tronditje, as nuk bëhet fjala fare. Ka tronditje, ne flasim, ne shkasim për tre persona për cilët nuk ka indicie, nuk ka indicie që ata dy janë të akuzuar për vrasje. Djali i tretë është vetëm për fshehjen. Kolektivi strikt, të lutem, të mande ta mbaroj. Mande ta mbaroj. Ta bëjmë bash bisedit. Ne në 82 i vrasjes për shkak të tronditjes forcë psiqike, kërkon, ju e dini shumë mirë, një element shumë të rëndësishëm. Tronditje të forcë psiqike e aty për atyshme, e qastit. Të paktën minimalisht nga deklarimet që ne po shohim të paktën në emision, dhe që janë dhënë, dhuna është e shtrirë në kohë, dhe automatikisht kjo cilësim bie. Nuk mund të akuzohen më për këtë. Jo se nuk, kjo nuk është se do të thotë që ka ndodhur një ngjarje aty që unë trondita dhe bëra veprime. Ose dispozita të parë që ka konflikti që mund të ketë në çastit. Pa pa diskutime, tronditjen mund ta kesh psuar edhe në kohë më të gjatë. Po pra, do të thotë që ka qenë sa që ti lutesh. Ajo thotë e ka menduar që të ritën dhe vrasin ata do të shtunë. Jo. Shiko. Për shkak se dispozita e thot pikërisht këtë, do të thonë që duhet ndodhi tronditja në atë moment që ndodhë ngjarja, kjo nuk do të thotë që unë nuk tronditem kur shikoj babajm, trëmbem, kam frikë kur e shikoj. Ajë, s'është kështu. Kam frikë kur e shikoj. Nuk është kështu. Ne kemi patur atë të hymë në ndim, të vim në ndim shikuzve dhe vetes tonë me rastet e mëparshme. Teoria penale në Republikën e Shqipërisë, vrasjet në kushtet e tronditjes fort psiqike, i quan jo vetëm të çastit me një çast të cilin e përcakton në formën e një akti ekspertimi, sepse nuk është prokurori, nuk është gjyqtari që do të vendosë tronditjen e fortë psiqike në rastin konkret. Është një dispozit gjysmë blanket ku do të detyrohesh të marrësh dy ekspert psiqiatër, dy ekspert psikolog, të cilët do të përcaktojnë saktësisht ky veprimi i momentit a ka krijuar tronditje te autori për të bërë vrasjen. Ne me rrethanat që shohim, burri huaj duke fjetur në divan nuk ka tronditje të çastit. Okej, pyetje për momentin si janë gjërat, pra si është akuza, çfarë rrezikojnë tre personat, tre fëmijët e Plumbetës? Pa diskutim që do të ketë një vlerësim nga ana e institucioneve. Cili është marrë që me lartë dhe më i ullët i dënimit? është me burgim nga 25 në mos gaboj 20 deri në burgim të përjeshëm, që për shkak të dispozitës përkatëse, nëse do të jetë autore, do të konstatohet që të jetë vajza, do të ketë një dënim që është më i ullët se sa burgimi i përjetëshëm. Me maksimalin e dënimit me burgim, 35. Dhe për vlezrit cilët do të konsiderohen në formën e bashkëmëtorit, apo do të kenë dispozita të tjera të ngarkuara nga ana e prokurorisë, mund të jetë zhdukja e kufomës, fsheja e kufomës, më falni, do të jetë mos kallëzim krimi e diskutuam që nuk kemi. Janë dënime më të ulta se sa ajo që mund të ketë vrasë. Deri në 5 vite shkon. Deri në 5 vite fsheja kufomës. Si sta zoti Romano 79 vrasë për martë. Po ka një problem. Jo, do më shpjegosh një gjë tani. Ka një problem që unë mendoj që pra, këta të dy rrezikojnë të marrin 5 vite dhe të vajnë 30 janë dispozita. Shikoj, janë dispozita. Nëse do të ngarkohet, nëse do të jemi këto, një vite pyetja, se si ka mundësi që dy vlezër tentojnë të lënë vajzën për ta shpjeguar këtë. Ta shpjegoj që do opinioni publik të qetësohet. Më fal, ta shpjegoj që mos alarmohet opinioni publik me këtë 5 vjeçin që thamë ne për pikpamje teorike. Në rast se një hetim do të nxjerrë rolin e gjithë secilit prej këtyre personave, me ai çfarë shohim, me ato të dhëna që janë shfaqur, dhe është rasti të them prapë ato që thash fillim, që ka boll të dhëna, në pikpamje të cilësimit juridik, unë mendoj që do shkoj në bashkëpunim në kryerjen e veprës penale të vrasjes dhe fshehjes së kufomës. Do më thënë, janë vepra që konkurojnë.
besoj të tre. Dhe janë vepra që konkurojnë, mund të shkojnë për të dyja veprat, dhe për vrasje dhe për fshehje kufome. Pra një vrasje aktualisht ne po flasim është vetëm 12. Ja, po, okay, ta mbaroj. Sepse në vrasje, shiko, kur akuzohen 5 veta për vrasje, nuk kanë marrë të 5. Nuk kanë marrë të 5. Mund të akuzohet pistoletën dhe kanë vënë gjurmë në gishtin. Po pra fizikisht dhe dikush që ka qenë aty. Në vrasje kemi nxitës, kemi përkrahës, kemi ekzekutor. Kemi urdhërues. Varet nga forma dhe kontributi që kanë dhënë në kryerjen e veprës penale. Nuk mund të dënohen të tërë njësoj. Ekzekutori mund të dënohet ndonjëherë më pak se organizatori. Se organizatori është personi që ka ideuar, ka krijuar gjithë kushtet dhe gjithë rrethanat. Është rast pas rasti, por në rast se do të kemi një ngjarje ku bashkëpunëtor do jenë të tre fëmijët e viktimës dhe të tre fëmijët e viktimës do të përgjigjen për dyja veprat penale, nuk është e thënë që vajza dënohet 35, është deri në 35. Mund dënohet vajza 30 dhe ata mund dënohen me burgin përjetshëm. Varet nga kontributi i gjithë secilit në kryerjen e veprës penale. Është shumë shpejt për ta thënë. Ajo që mos bëhet dhe me atë që bëri gjyqtarja. Mos themi pyetjen e fundit në fillim. Po mirë, se pak rëndësi ka pasaj për dënimin nëse është penduar apo jo. Se themi dot, na pra, kështu që nuk ka rëndësi. Jo, çështja është një tjetër për të kuptuar se pse ata pra po ndryshojnë dëshminë duke ja lënë vajzës dhe nëse është vërtet që ata po mundohen dalin në bukull dhe të lënë vajzën. Çështja e kuptimit juridik, çështja e ndihmës juridike që ata kanë marrë. Varet se si i kanë marrë ndihmën. Në momentin e parë i kanë rënë bardhëzi. Vajza nuk merr burgim përjetshëm, të heqim këtë të paktën. Burgim në përjetshëm ose çfarë? Amarildo akuzohet sipas gjitha veprimeve vetimore deri më tani vetëm për fshehje të kufomës, ndërsa Hyseni dhe Ygerta kanë vrasje për shkak marrëdhënie familjare kryer në bashkëpunim dhe fshehje të kufomës, madje Hyseni ka dhënë mbajtjen pa leje. Pra, pozita aktualisht, sipas veprave penale, në pozita juridike më e rëndë është për djalin e madh të familjes, sesa për Ygertën apo për djalin e vogël Amarildon, i cili deri në këtë momente që po flasim, sipas gjithë dyshimeve të deri tanishme, ka kryer vetëm veprime më pas, pra ka ndihmuar për të bërë në qenë e kufomës. Fort juridik, pra ndaj nuk duhet nëzitojemi. Se ju, me të dhëna që ka. Sepse, thuhet minimalisht, dokument. Vajza që merë për si për të ketë bërë ekzekutimin, ka dhe arnbajtin pa leje, ka pakete, ka në gjepë. Po pra, jo, tek referimi, i sekond, gen, për ta shpjeguar, tek referimi, se ka kryer, e ka përdorur. I sekond, tek referimi, ku ka shpajtur referimi nga policia, jo, ku ka qenë referimi nga policia në prokurori, ishte Hyseni që e kishte pranuar autorsinë, dhe prandaj i atribuohej atij mbajtja pa leje. Sepse është, po flasim për... Po mirë, kur vajti vajza në gjukat, ju atribua vajzës pasaj, ta shi, tu do sqarohet e gjitha. Tu pasaj do sqarohet e gjithë gjëja. Sepse do sqarohet nga prova shkencore që do dalin pas. Po një gjë është për të sqaruar këtu, përveç këtyre momenteve, që çdo javë ne po flasim për krim brenda familjes në Shqipëri. Pra, jemi në pikën ku familje shqiptare është çdo javë në kronikën e zezë nga një viktimë. Këtë do doja nga doktorja më pas nga pastori. Sigurisht që ne flasim për ato ngjarje të cilat përfundojnë në mënyrë dramatike, siç janë vrasjet apo vetvrasjet, apo dhunimet e rënda të cilat bëhen publike. Por dhuna në familje është një fenomen shumë herë më i përhapur se sa këto raste që ne arrim të dallojmë sepse bëhen publike për shkak të pasojave dramatike. Dhe çfarë i bën të dalin në sipërfaqe gjithnjë më tepër, për mendimin tim ka të bëjë edhe me një sfond psikologjik, informativ, social dhe ekonomik. Sepse sigurisht që realiteti në vendin tonë ka ndryshuar shumë, ka shumë më tepër informacion, ka shumë më tepër dhe themi punë që bëhet për sa i përket të drejtave të fëmijëve, të grave, të individit, ka më tepër mundësi për të krijuar sado pak, le të themi, pavarësi ekonomike për individët femra, të cilët kjo jep një nxitje më të madhe për të reaguar, për të reaguar ndaj dhunës. Pra, në një farë mënyre e gjithë, le të themi, puna e më e madhe sigurisht që ekziston sot për të
evidentuar dhunën në familje për ta bërt mundur denoncimin, shkakton edhe efektet të tila anësore të cilat kanë bëjnë me mundësin e reagimit të individve dhe kjo reagim pastaj has në kundër reagim të cilat sjellin edhe produktet pra, tila pra, pëtoni, kajtë dramatike. Fakti që kjo 90 vjeçare ka reaguar, pavarësisht se si ka reaguar, vjen përmes sensibilizimit që ajo ka patur. Pra, fakti që ajo do të shkojë në shkollë, nuk do të shkojë të fejohet. Sistemi patriarkal, dhuna në familje, dhuna fizike, psikologjike, kanë ekzistuar gjithmonë në shoqërinë shqiptare. Edhe gjatë kohës së komunizmit, kur nuk kishe vrasje, të tilla, më thon, nuk kishte sepse nuk kishte reagim. Mund të ketë pasur, po shumë më pak, sepse s'ka pasur reagim ndaj kësaj dhune. Nuk guxonin të ngrinin krye, do të thon, mirë e mirë qen, fjala, vendimi. Çfarë thoshte babai, çfarë thoshte vllai, çfarë thoshte bashorti, ishte një gjë e padiskutueshme dhe reagimet kanë qenë shumë të pakta. Dhe sigurisht me hapjen e shoqërisë dhe me rritjen e mundësive për pavarësi ekonomike, sociale, punësimi, edukimi, etj. Këto janë disa fenomene të cilët janë rritur në numër, edhe mund të rriten akoma më tej, derisa sistemi të mund të adresoj edhe këtë rrezikshmëri të shtuar që ka krijuar ndryshimi i sistemit. Sistemi. Sigurisht. Sigurisht, sistemi ka një, jo, sistemi dakord, ka një peshë shumë të madhe, patjetër. Sistemi nuk balancon asgjë, praktikisht deri tani ka qenë shumë e vështirë. Po kjo është një punë në ndërtim e sipër, do thoja, unë do të them, jo vetëm në nivele shtetërore, është një punë në ndërtim e sipër në nivele sociale, në nivele familjare, në nivele individuale, në nivele arsimor. Pra, gjërat në një shoqëri nuk ndryshojnë sa hapin mbyllësyt, marrin shumë më tepër kohë se çfarë që mund të ndodhin ndryshimet e një individi i cili mund të nxjerrë disa përfundime personale dhe mund të veprojë në bazë të këtyre përfundimeve. Shoqëria është një bish shumë e madhe dhe lëviz ngadalë. Kjo që thatë, më falë, kjo që thatë, juve doktor, mendoj përsa i përket sistemit sigurisë sociale që mund të jetë krijuar, kemi të paktën që nga viti 2009, që mendoj që ky sistem ka dështuar totalisht. Rastet e dhunës në familje, jo vetëm që nuk janë ndaluar, po ato janë vetëm përshkallëzuar, gjithmonë janë rritur edhe më tepër. Kështu që mendoj që këto politika nuk duhet konsiderohen më, duhet politika të reja. Duhen politika të reja për sa i përket. Sistemi nuk e nxit dhunën në familje. Sistemi duhet ta ngadalësojë. Nuk e ka parandaluar. Nuk e ka ngadalësuar. Përkundrazi, kjo do të thotë që nuk ka funksionuar. Pra, diçka e tillë, ky ligj nuk funksionon. Për çfarë nuk funksionon? Kjo duhet bëhet analizë. Kjo duhet analizuar. Kjo paketi gjokë, se është një tufë me paketë. Domethënë, bën shumë projekte kundër dhunës në familje dhe po përsëri ngelin. Okej, Romano, ti po flet për një segment të sistemit. Për gjithë segmentin e sistemit. Për gjithë segmentin. Personalisht jam shumë kritik ndaj mundësisë që ekzistojnë aktualisht në Shqipëri për të adresuar fenomenin e dhunës në familje. Jam kritik në raport me nevojën që ekziston. Por duhet të jemi të sinqertë dhe të pranojmë që gjërat në këtë vend kanë ndryshuar në për sa i përket adresimit të problematikës, le të themi, të dhunës në përgjithësi. Unë mundova të shpjegoj që këto raste dramatike për cilat ne dëgjojmë her pas here dhe gjithnjë më tepër vijnë edhe si rezultat i reagimit që vjen nga të dhunuarit. Pra, ka një lloj informimi më të madh, një lloj fuqizimi ekonomik, një lloj fuqizimi emocional. Njerëzit shohin njëri tjetrin, mësojnë se si duhet veprojnë etj etj dhe arrin një moment që reagojnë. Mënyrat e reagimit pastaj janë nga më të ndryshmet, sigurisht këtu kemi një reagim ekstrem, do thoja unë, vetëmbrojtës, në rast se do ta interpretojmë si të tillë. Por njerëzit
të dhunuar, gjenë edhe mënyra të tjera për të reaguar ndaj dhunës familje. Edhe kjo mund të prodhojë edhe një kundërreagim nga dhunuesit, të cilët shkaktojnë edhe këto pasoja tragjike ndonjëherë. Kjo është paketa ka dështuar. Ky është po patjetër se ndryshe. Ky për mendimin tim ky është një reagim barbar që ka ndodhur. Pra, nuk mund të krahasohet sepse thash që në fillim ky rast duhet studiuar dhe unë mendoj shoqërisë shqiptare i mungojnë rastet e studiuara që të jenë gjëra të cilat të jenë të bëhen publike që edhe publiku të informohet çfarë mund të bëhet në një rast dhunë të vazhdueshme. Si mund të reagojnë shoqëria, si mund të reagojnë vetë shteti. Tjetra që është shumë rëndësishme, unë besoj jashtëzakonisht shumë që familja është një bekim shumë i madh. Fëmijët brenda familjes janë një bekim shumë i madh. Fëmijët nuk janë as sklever të familjes, as nuk janë pronë e prindërve, që do të thotë edhe prindërit nuk janë sklever të fëmijëve. Dhe e gjithë kjo mendoj është një gjë që është e rëndësishme për të kuptuar në shoqërinë tonë. Edhe në qoftë se ne jemi në një familje, ne duhet arrim të kuptojmë dhe të pranojmë që fëmijët e mi, unë duhet luftoj me veten time që fëmijët e mi i shikojnë gjërat totalisht ndryshe nga ajo që unë i shikoj. Në qoftë se një familje gjithmonë i zoti i shtëpisë, i pari i shtëpisë është ai që merr të gjitha vendimet, do të thotë që pjesa tjetër nuk ka më asnjë lloj vlerë çfarë mendimi ka. Ne nëse si shoqëri nuk arrim që të kuptojmë që në familje mendimi ndryshe është bekim, pra nuk është kërcënim. Nuk mund të shikoj unë mendimin e fëmis si kërcënim. Nuk mund të shikoj mendimin e gruas time ndryshe si kërcënim. Ne jemi shoqëri që mendimin ndryshe të gruas, të fëmis e shikojmë si një kërcënim për veten tonë. Nuk e shikojmë si një bekim për ta parë gjën ndryshe nga ajo që ne e mendojmë. Dhe unë mendoj duke studiuar raste të tilla, ne i sillim shoqërisë një ndihmë shumë të madhe, sepse është e vërtetë ka ndryshuar kodi penal për familjen. Unë jam i bindur që asnjë ligj nuk e ndryshon shoqërinë. Unë mendoj që ligjet duhet të dënojnë shkelësit e saj, por shkelja e ligjit duhet jenë studime të cilat shoqërinë ta bëjnë të ndërgjegjshme që mos shkojnë herën tjetër drejt një akti të tillë. Dhe në qoftë se ne mendojmë që dënimi maksimal i kësaj vajzës apo i këtyre çunave do bëhet që të tjerë të ulin kokën, unë mendoj prapë nuk e kemi arritë qëllimin. Në fakt çdo vrasje në familje është rast studimor. Po nuk e njeh kush, sepse ka gjithmonë veçori dhe shkaqe dhe motive nga më të çuditshme, të cilat shumë mirë do bëhet të përgjithsohen. Duke vazhduar te ideja që thot zoti Romano për lojën e dënimit, në rast se do dënoheshin pak edhe do shikonte opinioni publik, ishte një lloj nxitje, ose mund dënoheshin sipas të vërtetës, por nuk mundet që fuqia parandaluese të jetë vetëm te lloji dënimit. Ke nxjerrje motivit, ke mënyra se si e shpjegon një rast, ke mënyra se si hetohet një rast. Se unë tash që po ndiqnim këtë emision, po e shoh me shumë vëmendje edhe mënyrën se si po trajtohet, mënyra e ndjekjes procedurale nuk do na çonte në një gar të familjarëve dhe të nënës, se nesër mund të na çohet nëna dhe thotë e kanë vrarun. Në rast se do ishte një veprim procedural i sakt, një provë sakt për të përcaktuar saktësisht kush e ka bërë vrasjen, nuk do ishim në këtë rol ping-pongu. Dje kishte djali, sot e ka vajza, po sikur ta ketë kryer nesër nëna dele të deklaroj. Për të gjitha këto veprime, do duhet që policia, prokuroria dhe gjykata, duke qenë sakt në procedurë, nxjerr autorin e vërtet. Duke nxjerr autorin e vërtet, nxjerr motivin e vërtet. Duke nxjerr motivin e vërtet, dalim ke fuqia parandaluese që ju thoni. Shoqëria e kupton që në vitin 2024, në shkurt 2024, për shkak të kësaj marrëdhënie ndodhi kjo vrasje. Dhe një prind mendohet shumë herë më mirë në marrëdhënien brenda shoqërisë. Për të dhënë shembullin pasaj, mendimin ndryshe le ta pranojmë të shoqërisë. Mua më vjen shumë që shoqëria shqiptare u mësua që nëpërmjet disa aksidenteve me vdekje në autostradë nuk kalojnë më autostradën. Ajo që mua më vjen shumë është që dhuna në familje nuk po jepet një zgjidhje. Dhe unë mendoj që nuk po ndërtohet shumë, nuk po ndërtohet shumë, nuk ka shumë e komplikuar se sa kalimi i autostradës.
Jo, nuk është. Predikimet e juaja janë shumë të vlefshme, pastor, por dhuna në familje, po, sigurisht, por dhuna në familje është një gjë e cila përcillet brez pas breze. Prandaj që parandalimi më i efektshëm është fillimi i punës me fëmijët e vegjël, sa më herët që të fillohet punohet me ta. Edhe për të përcaktuar raportin që ata kanë me dhunën, qoftë brenda familjes, qoftë në klasë, qoftë në adoleshencë. Pak para se të vija këtu, po lexoja një artikull të një rrjeti investigativ BIRN mbi bullizmin si fenomen dhe kishte dhëna alarmuese, themi, mbi përhapjen e fenomenit të bullizmit dhe kjo tregon një nivel agresiviteti në mënyrë të rritur në mënyrë eksponenciale, sidomos në rrjetet sociale. Më duhet kalojmë publicitet, ne do rikthehemi të flasim për bullizmin. Kemi folur, kemi dedikuar një emision të plot bullizmit, sidomos në moshat e vogla, në parashkollor dhe në gjimnazet e Tiranës. Do rikthehemi sepse është shumë alarmuese, ashtu siç thotë doktori. Do shkrim publicitet minutat e fundit që do të jenë pak në fakt do të flasim bashkë me Glidionën për zbardhjen e një ngjarje që njihet si zbardhja e vrasjes në Don Bosco. Një shumë prej 100.000 euro ishte garantuar nga Kasandër Noga për të vrarë hasmin e tij në Tiranë, Geron Hasanbeliun, por porosia shkoi keq. Në vend të goditjes së Hasanbeliut, grupi kontraktuar nga Noga si Kevin Zeneli alias Suçi dhe dy persona të tjerë nga Fushkruja, ende të paidentifikuar, qelluan me breshëri automatike drejt antarëve të një familje duke vrarë një person të pafajshëm, Merion Çelën dhe plagosur 4 persona të tjerë. Ngjarja e rënë ndodhi më 4 janar 2022 në rrugën Don Bosco, ndërsa 2 vite pas këtij krimi të rënd, policia dhe prokuroria e Tiranës mundën të zbardhnin krimin. Për zbardhjen e këtij krimi rol parësor ka patur aparati i telefonit të kapur Kasandër Nogës në Belgjik gjatë momentit të arrestimit të tij kur qelloi mbi Geron Hasanbeliun. Të dhënat e këtij telefoni janë marrë nga prokuroria belge dhe dërguar autoriteteve shqiptare për ekzaminim. Për shkak të bisedave në gjuhën franceze është dashur pa kohë që ato të përkthehen nga Ministria e Drejtësisë dhe mandejti vije në dispozicion prokurorisë së Tiranës. Mes bisedave, fotove dhe videove, Prokuroria e Tiranës ka zbuluar se organizatori për vrasjen e Hasanbeliut në rrugën Don Bosco në Tiranë ishte Kasandër Noga, i cili kundrejt 100.000 eurove lidhi një kontratë vdekje me Kevin Suçin dhe dy persona nga Fushkruja. Nisur nga kjo situatë dhe analizë provash pak ditë më parë, Prokuroria e Tiranës i kërkoi gjyqtares Migena Laska caktimin e masës së sigurisë arrest në burg për Kevin Zenelin dhe Roland Ahmed Sulaj nga Burreli, i cili ka një servis makinash në Tiranë. Masë sigurimi është lëshuar edhe për dy vëllezrit që qëndrojnë në burg, Gentian dhe Indrit Beqiraj, Ilir Feçi dhe Kasandër Nogën që ndodhet në burg në Belgjik. I vetmi që u arrestua gjatë aksionit është Roland Ahmed Sulaj, ndërsa personave të tjerë i është komunikuar masa e sigurisë në ambientet e burgut, ndërsa Kevin Suçi vijon të qëndrojë ende në kërkim. Atëherë, fillojmë me zbardhjen e ngjarjes. Pra kemi të bëjmë me ngatrim objektiv, çfarë ka ndodhur? Fatkeqësisht Erion Çela, i cili u ekzekutua dhe u plagosën disa familjarët e tij, nuk mundi ta shikonte të birin që t'i linte, për shkak se personat cilët kishin marrë përsipër të kryer një ekzekutim e ngatruan atë me nipin e Geron Hasanbeliut, hasmi i përbetuar i Kasandër Nogës, i cili kërkonte me çdo kusht të kishte porositur Kevin Zenelin, Irian Feçajin dhe dy vëllezrit Beqiraj, të cilët u arrestuan rreth një vit e sa më parë për shkak të një rrëmbimi të pretenduar prej tyre nga grupi Aleksandër Laos në Durrës, më pas shpëtimi i njëri prej vëllezërve, marrja e status dhe të penduarit, dhe vëllezërit e treguan që përpara një vit e ca që ne në Don Bosco kemi bërë një vrasje, por nuk kemi dashur të vrasim Merion Çelën, por kemi dashur të vrasim Geron Hasanbeliun së bashku me dy nipat e tij. Përpos tënjeve të tyre, prokurorëve dhe grupit e timor patjetër që i duheshin dhe prova të tjera dhe fakte e shtesë për të arritur dhe për ta dokumentuar, sepse indicet tashmë i morën që nuk kemi të bëjmë me problematikat të cilat lidheshin me Erion Çelën apo me dajen e tij, i cili kishte pasur dikur probleme të cilat lidheshin me çështja asmërie, por arritën të provojnë që kemi të bëjmë me një ngatrim të shenjestra apo me ngjashmëri
të Erion Çelës me nipin e Gerona Sambelliut, të cilët si pas dy vëlezërve Beqira ata i kishin ndjekur prej ditësh dhe dinin me saktësi lëvizet e tyre, bashku me autorin, me ekzekutorin në këtë rast, si pas tyre Shkevin Zeneli, ata pretendojnë që i kishin ndjekur dhe dinin gjithçka, por në fund qelluan në drejtim të një lokali dhe ngatruan shenjestrën. Gjithë hetimi është bazuar me prova dhe fakte tashmë edhe nga ana e ndjekshën njerëzën për ditë me radhë dhe pastaj nga tronë. Patjetër, sipas deklarimeve të tyre. Po kanë ndjekur gjithë njerëzën e gabuar. Që kanë ndjekur Geron Hasanbelliun dhe dy nipat e tij, sipas dëshmisë së dy vëllezërve Beqiraj të dhënë para gati 2 vjetësh në prokurorinë e Durrësit, kur ata u ndaluan dhe u hodh që atëherë ideja që ka dyshime për ngatrim të shenjestrës, por policisë dhe prokurorisë së kryeqytetit ju duheshin dhe prova për të vërtetuar dëshmitë e dy vëllezërve, sepse nuk mund mbeteshin vetëm tek deklarimet e tyre. Ata theksonin atë kohë që i kanë ndjekur për ditë me radhë, kishin marrë shtime që ra në Don Bosco në mënyrë që të ndiqnin Geron Hasanbelliun. Por më pas, policia shqiptare në bashkëpunim me autoritetet belga, atje ku po hetohet Kassandër Noga për shkak të një atentati ndaj Erion Hasanbelliut të ndodhur në Belgjikë, aty kanë zbuluar komunikimet mes tij dhe Kevin Zenelit nëpërmjet një aparati celular që policia e bëri me dije. Edhe në komunikatën për shtyp, janë zbuluar edhe transakcione dhe shuma të ndryshme komunikime për shuma të ndryshme monetare, po ashtu përputhen komunikimet mes Kassandër Nogës dhe Kevin Zenelit me shumën monetare që pretendojnë dy vëllezërit Beqiraj që do të merrnin në rast se ata do të kryenin ekzekutimin apo do të bashkëpunonin në kryenin ekzekutimit. Ishte një shumë në mosgaboj rreth 100 euro që ata pretendonin që do të merrnin atë kohë. Gjithashtu nga ana tjetër ata theksojnë që ne kemi gjetur armët e krimit, kemi bërë planin se si do të lëvizim dhe se si do të largoheshim. Në fakt Kevin Zeneli qelloi, por qelloi ndaj personit të gabuar, ku një djalë i ri humbi jetën dhe u plagosën dhe katër të tjerë mes tyre dhe kamerieri i lokalit, të njerëz të cilët ishin krejtë rastësisht që ishin ulur në tavolinën e gabuar. Duhem nëse mund ta them kështu, sepse ishin ulur në tavolinën ku si pas dy personave të tjerë ulej Geron Hasanbelliu bashku me dy nipat e tij. Nuk kam fjalë. E mbyllim bashk, prokuror, kam vetëm 10 sekonda. Si mund të mbush jetën gabimisht? Dhe si mund të mbush jetën gabimisht, e rëndësishme është që prokuroria e Tiranës arriti ta zbulojë një ngjarje të tillë, e cila nuk do të kishte motiv në rast se nuk do të ishte zbuluar e vërteta nëpërmjet ndihmës së autoriteteve belge dhe bashkëpunimit që do ketë prokuroria e Tiranës sot me prokurorinë e Durrësit për dy personat e arrestuar, të cilët deri më dje ishin të arrestuar me akuzën e armbajtjes pa leje. Sot ata akuzohen dhe për këtë vrasje dhe mbase tentativë vrasje për personin objektivin e vërtet. Pastor, faleminderit që ishe me mua, avokat Romano, faleminderit mjekut Demi, faleminderit Liliona Dazi, faleminderit prokuror Beqi. Ne shihemi nesër mbrëmë në Open News 4 si gjithmonë. Natë mirë.